Mirë po është edhe normale duke pas parasysh edhe dinamikën e punës dhe arsyet që tashmë tash veç janë të njoftur edhe për ne deputet, por edhe për opinionin. Mirë po mendoj se me një dinamikë shtuar të punëve, mendoj se mund të arrijmë dhe të kompenzojmë atë që është e humbur. Ju faleminderit. Fjalën e ka Zënon Pajaziti. Faleminderit zotin nënkryetar, kolegë deputet. Dëshiroj vetëm të shtoj diçka që zonja Pantina pak më herët e përmendi. Mendoj që duhet të përfshihen më shumë disa angazhime dhe disa aktivitete që janë bërë dhe janë planifikuar të bëhen nga forumi për transparencë parlamentare. Mendoj për krejt që ka ndodhur në kuvend dhe për krejt që janë pritjet që lidhen me punën më transparente dhe me qasjen më të madhe të publikut, shoqërisë civile, qytetarëve në kuvendin e Kosovës, duhet të përfshihen në këtë dokument edhe disa plane që janë të këtij forumi. Siç e dini, është bërë një plan i veprimit i kuvendit për transparencë për 2016-2020. Mendoj që duhet jenë të përfshira edhe këtu ka dhe disa aktivitete që kuvendin duhet dhe mund të bëjnë më mirë në krahasim me të kaluarën, edhe pse ka pas një progres jashtëzakonisht të madh. Mendoj që po ashtu edhe kodi etikës që është punu nga ky forum me partnerët tjerë, që është ideja të përfshihet në rregulloren e kuvendit. Po ashtu janë punë të këtij forumi që nuk janë vetëm të deputetëve të kuvendit Kosovës, po edhe të shoqërisë civile. Mendoj që duhet jenë të përfshira tash tutje edhe në këtë dokument. Po ashtu edhe në informatat që dalin nga kuvendi si informacione ditore dhe të tjera të publikuara, ende nuk jemi mësu me pa forumin e transparencës, e që tashmë veç postunojmë që të jem edhe pjesë e organizatave ndërkombëtare në këtë drejtim. Po ashtu duhet të themi që Parlamenti i Kosovës është lavdruar në krahasim me të kaluarën për transparencë, për shkak të punës së mirë që është bën kuvend nga deputetët, stafi civil, shoqëria civile e tjerë. Mendoj që duhet është koha të përfshihen në këtë dokument. Faleminderit shumë. Faleminderit, zoti Konjufca. Ne për çdo vit këtu e shkurtojmë agjendën legislative e planit dhe kështu ka ndodhur gjithmonë. Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë që gjithmonë kemi agjenda të fryera në Republikën e Kosovës. Dhe kjo është një farlloj dukurie e cila e përshkon shtetin dhe institucionet tona në çdo dimension të tij. Filluar prej simit, të cilat i frym gjithmonë, e deri te buxheti i shtetit, i cili konstruktohet shpesh herë edhe me shifra fiktive, gjithmonë të fryera. Pra po dua ta kritikoj këtë tendencë në Republikën e Kosovës, e cila vjen gjithmonë prej pushtetit, që të paraqesim pasqyra jo reale për çdo aspekt të funksionimit institucional të Republikës tonë. E dyta, sa i përket përmbajtjes së agjendës legislative. Çdo program legislativ vret qartë, vret në një lexim të parë, të menjëhershëm, që është shumë i varfër nga aspekti i propozimit të masave ligjore antikorrupsion. Pra keni lloj-llojshmëri të ligjeve aty dhe të masave që propozohen, por dy ligje që vazhdimisht mungojnë dhe që janë më të nevojshme për Republikën e Kosovës dhe të cilat kërkohen edhe në çdo raport Bashkimit Evropian, është ligji për konfiskimin e pasurisë në mënyrë të palegjshme dhe ligji antimafia. Këto nuk bëhen kurrë në Republikën e Kosovës. Këto nuk i bën asnjë pushtet, asnjë qeveri në Republikën e Kosovës. Dhe kjo mungesa këtyre masave tregon që këtu në Kosovë nuk ka vullnet politik për me luftu korrupsionin dhe bile kjo edhe hedh dyshimet që vetë pushteti në një farë mënyre është thellë
i përfshirë në korrupsion. E treta që dua ta ngres si çështje është që pika më e dopt e punës tonë profesionale, sa i përket ligjeve, është kjo zyra që quhet zyra për vlerësimin e përputhshmërisë të ligjeve tona me aki komuniter, Bashkimit Evropian. Pse po e them këtë? Sepse unë i mojnë mend qëtu në Kuvend Kosovës, spakun janë 20 ligje, të cilat kalojnë, bëhet një vit që kanë kaluar ato ligje, na kthehen sërish në Kuvend Kosovës, dhe arsyetimi pse na rikthehen në Kuvend Kosovës pas një viti, është se na ka ardhur një vlerësim nga Bashkimi Evropian, i cili thotë që nuk ka përputhshmëri me standardet e legjislacionit të Bashkimit Evropian. A ne kemi një zyrë këtu, e cila, ju e dini formën standardet ligjeve tona, ja bashkon edhe atë faqen, ku thotë Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Presidenti i vendit Hashim Thaçi ka zhvilluar në Bruksel një takim me komisionarin e BE-s për zgjerim dhe eficiency Johannes Hahn. Thaçi, duke quajtur takimin si produktiv, ka thënë se Kosova ka përmbushur kushtet për liberalizimin e vizave dhe tani institucionet e Bashkimit Evropian duhet i përmbushin procedurat e nevojshme. Përmes një postimi në Facebook, Thaçi ka thënë se ishte konstatim i përbashkët se votimi i marrëveshjes së demarkacionit me Malin e Zi ishte përmbushje e kushtit për liberalizimin e vizave. Tani është radha që Bashkimi Evropian të përfundoj procedurat që lëvizja e lire qytetarëve të ndodhë sa më shpejt që është e mundur. Ndërkaq komisionari Johannes Hahn u zotua se do t'i përmbushin procedurat e nevojshme në kuadër të institucioneve të Bashkimit Evropian, ndërsa ka theksuar se ratifikimi i demarkacionit ishte përmbushje e kushtit për liberalizim të vizave, por edhe një hap i rëndësishëm strategjik për fuqizimin e paqes, stabilitetit dhe eficiencisë së mirë në rajon. Sistemi i drejtësisë po tregon për parim që dëshmon për kushtimin e institucioneve të Kosovës. Ky është vlerësimi i kreut të ekzekutivit Ramush Haradinaj gjatë takimit kushtuar kësaj fushe, ku morën pjesë përveç përfaqësuesve të sistemit gjyqësor, edhe ambasadori amerikan në Kosovë Greg Delavi dhe shefja e zyrës së Bashkimit Evropian Natalia Apostolova. Duke numëruar një sër përparimesh të drejtësisë kosovare, kryeministri i vendit Haradinaj premton mbështetje edhe nga qeveria për këtë çështje. E ministri i drejtësisë Abiler Tahiri u dha mbështetje të plot kryeprokurorëve dhe kryetarëve të gjykatave vendore për ta luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar si kriterin e fundit për përmbushjen e obligimeve ndaj Bashkimit Evropian për liberalizim të vizave. Në takimin e përbashkët të përfaqësuesve të drejtësisë u tha se zbatimi i ligjit duhet të vlejë për të gjithë qytetarët pa dallim. Vazhdojmë me zhvillimet të ditës. Kuvendit ka shtyr për votim në seancën e radhës rekomandimet nga interpelanca e kryeministrit Ramush Haradinaj sipas kërkesës së grupit parlamentar të lëvizjes Vetvendosje lidhur me vdekjen e aktivistit të lëvizjes Vetvendosje Astrid Dehari. Në rekomandimet e Vetvendosjes për këtë rast kërkoi hetim i pavarur dhe transparent për vrasjen e Astrid Dehari, dorëheqja e ministrës Dhurata Hoxha dhe Skënder Hysenit, si dhe fillimi i hetimeve për sigurin ndaj personave përgjegjës të burgut. Seanca për caktimin e masës sigurisë ndaj 7 deputetëve të Vetvendosjes nis sot pasdite. Deputetët e ndaluar të Vetvendosjes lidhur me hedhjen e gazit në Kuvendin e Kosovës në orën 13 do të dalin para gjyqtarit për caktimin e masës sigurisë ndaj tyre. Këtë ka konfirmuar për media zëdhënësja e gjykatës themelore në Prishtinë Milinda Gashi. Prokuroria ka kërkuar paraburgim për 7 deputetët, ndërsa Vetvendosja kërkon lirimin e tyre.
Ndërkohë, ish imami i xhamisë së madhe në Prishtinë Shefqet Krasniqi është liruar nga aktakuza për 3 vepra penale që lidheshin me terrorizmin. Në gjykatën themelore të Prishtinës, gjykatësi Beqil Kalludra, gjatë leximit të vendimit të trupit gjykues, ka thënë se nuk ka pasur prova të mjaftueshme që Krasniqi i ka kryer 3 veprat penale. E pas shpalljes së vendimit, Krasniqi ka thënë se ky vendim ka qenë i pritshëm dhe se ka besuar në drejtësi. Skandali me mishin e prishur pritet të bëhet debat parlamentar. Deputeti i grupit parlamentar të deputetëve të pavarur, Sali Saliu, ka kërkuar nga Kuvendit që të diskutojë i cili është për parandalimin e konfliktit interesit, agjencia dele dhe thot vetë ky ligj është shkel për qeverisë. A qeveria në programin e vetë qeverisës, që e ka prezentuar 140 faqe, njërën prej arritjeve më të mëdha dhe mburrin e vetë e ka që po e sjell ligjin për parandalimin e konfliktit interesit, të cilin vetë e shkel. Me këtë vendimin për ngritjen e pagave e kam fjallën, që prej agjencisë u vlerësua si vetë shkelje e ligjit të cilin qeveria në sjell për para. Edhe e gjashta dhe fundit që me këtë dua ta përmbyll, na nevojitet edhe një kod elementar, apo nështë bën edhe mja majt një kurs edukativ kryetarit parlamentit. Nëse e keni ndëgju që shka sha kryetari parlamentit, është inqizum, që shka sha para 2 dite, në seancën për demarkacionin, atër kjo bët shumë urgjente. Sepse po vërtetot që nuk e ka as edukatën as kulturën elementare për me qenë në atë pozit të kryet parlamentarit. Fjallën e ka Blerta dhe Leo. Faleminderit nën kryetari Kuvendit, kolegë deputet. U përmendën një pjesë e madhe argumenteve për shkak të vonesave që ne kemi pasur në miratimin e ligjeve. Unë konsideroj që pavarësisht agjendës së demarkacionit, që ka qenë njëra prej agjendave më të rëndësishme të këtij kuvendi, ne si komisione kemi kryer një pjesë të madhe të obligimeve tona në raport me projekt ligjet. Kemi mbajtur mbledhje të rregullta të komisionit dhe kemi kryer obligimet konform planit të punës së Kuvendit, që lidhet edhe me programin e Kuvendit Kosovës. Ne si komision kemi në shqyrtim projekt ligjin për kontrollin e brendshëm dhe është i vetmi projekt ligj që Komisioni për Integrime e ka në shqyrtim. U tha këtu që ministrat nuk kanë qenë të përgjegjshëm, sa i përket Komisionit për Integrime Evropiane, konsideroj që ministrat e kanë kryer obligimin e tyre për të raportuar në komision, dhe nëse shohim të njëjtën periudhë të viteve të kaluara, konsideroj që ka pasur një agjendë shumë dinamike në raport me ministrat të cilët kanë raportuar në komision. Në Komisionin për Integrime kanë raportuar Ministri i Administratës Publike, ajo integrimeve, drejtësisë dhe i punëve të brendshme, të cilët kanë sjellur informata lidhur kryesisht me agjendën evropiane. Dhe po me drejtë përmendet zoti Haliti që ne duhet t'i kryejmë obligimet tona në raport me legjislacionin e Bashkimit Evropian. Dje kryetari i Kuvendit zoti Veseli i ka ftuar në një takim kryetarit e komisioneve, me njëherë pas miratimit të demarkacionit të kufirit me marrjen e zi, ai ka kërkuar një dinamik të shtuar të komisioneve parlamentare, konkretisht që lidhen me eran, agjendën e reformës evropiane, që ne t'i kryjmë këto obligime. Janë një numër i madh i projekt ligjeve që nuk janë nënshtruar akoma leximit parë në Kuvend, dhe ka shumë projekt ligje të cilat pritet të kalojnë leximin e dytë. 39 projekt ligje janë procedurë shqyrtimit, prej tyre 9 projekt ligje janë kryesisht projekt ligje që lidhen me agjendën e reformave evropiane, që vinë kryesisht nga Ministria e Drejtësisë. Ne duhet t'i kryejmë obligimet deri me datën 31 mars. Ju e dini që në javën e dytë të prillit publikohet edhe raporti progresit për Kosovën. Prandaj ky kuvend ka përgjegjësi dhe ka obligim që të procedoj me projekt ligjet e shumta dhe mos i bllokoj në komisione parlamentare. Është kërkuar efikasitet i shtuar dhe unë besoj shumë që kryetarët e komisioneve do të marrin përgjegjësinë e tyre për të proceduar me ligjet që i presin. U përmend forumi për transparencë, kam qenë një kopje se këtij forumi, mendoj që duhet përfshihet më detajisht në planin e punës dhe është diskutuar për kodin e etikës. Mendoj që ky kuvend, pas gjithë asaj që kemi pa viteve të fundit, ka shumë nevojë
që të funksionalizoj këtë kod dhe deputetët kenë përgjegjësinë e tyre që të jenë të përgjegjshëm në punën që e kryejnë si deputet Kuvendit Kosovës. Dhe po ashtu, është mirë që në planin e punës të Kuvendit të ketë një pozicion të qartë edhe grupi grave deputete. E dini që sfundi kemi zgjedhur edhe kryetarin e këtij grupi, zonjën Megjide Topalli Mjaku. Ky grup ka funksionuar shumë mirë viteve të kaluara dhe ka bërë një punë të mirë me përkushtimin e gjitha deputeteve, të cilat kanë qenë të interesuara për agjendën e grave për ta shtyrë këtë agjendë dhe duhet që të bëhet pjesë e agjendës Kuvendit. U përmend edhe zyra e cila e bën përputhshmërinë e legjislacionit me atë të Bashkimit Evropian. E dini që Kuvendi i Republikës Kosovës fundi është duke ideuar një departament të veçantë që do të merret konkretisht me legjislacionin që prek atë të Bashkimit Evropian, do të merret me përputhshmërinë dhe me gjitha projekt ligjet të cilat lidhen me agjendën tonë evropiane. Dhe po ashtu, mendoj që zyra për media duhet të jetë pak më shumë efikase. Kohëve të fundit kemi pa që lajmet plasohen shumë vonë në webfaqen e Kuvendit. E kuptoj që ka një dinamik të shtuar të komisioneve dhe deputetëve në agjendat e tyre, por besoj që kjo do t'i kontribuonte një informimi më efikas dhe më të shtuar të punës që bëjnë deputetët brenda Kuvendit të Republikës së Kosovës dhe jo vetëm. Faleminderit. Faleminderit, zoti Armend Zema e ka fjalën. Faleminderit kryesues. Është e nevojshme që Kuvendi i Republikës së Kosovës ta ketë planin e punës, por mbi logjikën cilën funksionon Kuvendi i Republikës së Kosovës. Edhe sot kur po debatojmë, jo rrallëherë, sigurisht edhe nga interesimi i deputetëve dhe grupeve të cilat jo vetëm ato politike që përfaqësojnë, por edhe interesa të ndryshme i jepet shumë përparësi grupeve jo formale apo aktivitete jo formale që quhen në aktivitetin ton parlamentar. Unë mendoj që edhe në planin e punës kjo duhet të strukturohet, të organizohet dhe të ketë aktivitet përmbajtësor me afate dhe me ditë të caktuar për shkak të implikimit që ka natyra punës së Kuvendit dhe interferimit drejt për drejt qoftë në hartimin e ligjeve edhe në mbikëqyrjen parlamentare. Nga dinamika që kemi pa edhe në këtë aktivitetin e fundit, Kuvendi i Republikës së Kosovës nuk ka arritur që të miratoj ligje. Ndërsa aktivitetet jo formale janë në rritje të cilat nuk kanë një cilësi dhe nuk kanë efekt apo impakt në shoqërinë tonë kosovare për të shtyrë aktivitetet edhe ngjarjet të cilat janë në interes dhe në zhvillim të vendit. Kështu që unë besoj që fokusi jonë duhet të jetë në implementimin, në miratimin e ligjeve dhe në mbikëqyrjen parlamentare ashtu siç na takon me rregulloren e punës së Kuvendit dhe po mbi të gjitha dhe me mandatin kushtetues që ka Kuvendi i Republikës së Kosovës. Kështu që ju kisha lutur që shumica e kohës, edhe shumica e diskutimeve, por edhe shumica e asaj tendencës në raportin me kryesinë e Kuvendit i nënshtrohet një lloj presionit të aktiviteteve apo të grupeve jo formale, të cilat nuk kanë në impakt në legjislativin apo edhe drejt për drejt që lidhen me ekzekutivin e vendit. Kështu që dinamika e punës duhet të saktësohet, mbi të gjitha të reduktohet në bazë të përgjegjësisë të cilën e kanë edhe komisionet parlamentare, pa e përashtu aktivitetet politike edhe qëllimet të subjekteve politike në jetën parlamentare. Mendoj që këto duhet të ketë parasysh edhe kryesia e Kuvendit, por edhe grupet parlamentare, mbi të gjitha edhe deputetët që ta ushtrojnë mandatin e tyre kushtetues në harmoni me ligjen dhe me rregulloren e punës së Kuvendit. Faleminderit, zonja Time Kadria e ka fjalën. Faleminderit nën kryetari Kuvendit. Sipas programit legjislativ të vitit 2018 janë parapar për shqyrtim në kompetencë të Komisionit për Punë të Jashtëm, Diasporë dhe Investimin Strategjike këto projekt ligje. Projekt ligje për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit numër 03L183 për zbatimin e sanksioneve ndërkombëtare. Projekt ligje për shërbimin e jashtëm të Republikës së Kosovës. Projekt ligje për diasporën që parashifet të procedohet Kuvendit të Kosovës.
Komisionet parlamentare edhe deputetet përpos miratimit të ligjeve e kanë si obligim edhe mbikëqyrjen e zbatimit të ligjeve dhe varësisht prej zbatimit kanë të drejtë me kërku edhe për mu sjellë në Kuvendin e Kosovës ligjet për plotësim ndryshim. Edhe gjova Glaukun që tha që po sjellen projekt ligje të këqija, po për këto projekt ligje nuk duhet me u akuzu qeveria, sepse qeveria i sjell dhe i procedon në Kuvendin e Kosovës, ndërsa janë deputetet ata që i japin formën finale të projekt ligjet. Dhe secili deputet dhe komisione parlamentare ku shqyrtohen këto projekt ligje e kanë obligim që njëkohësisht këto ligje të jenë të implementueshëm. Po ashtu ju e keni dëgjuar se para pak kohë kryeministri i Republikës së Kosovës zoti Ramush Haradinaj ka kërkuar që në kuvend të sjellet edhe projekt ligji për qeverinë dhe është në agjendën legjislative, ndoshta Glauku se pas ka lexuar mirë agjendën legjislative sepse është me numër endor 07 për i projekt ligjeve që parashifen me ordë dhe është në agjendë legjislative dhe momentin që sjellet është detyrë e deputetëve dhe komisionet përkatëse si do ta miratoj dhe si do ta rregulloj çështjen e projekt ligjit të qeverisë, sepse kemi projekt ligje dhe kemi ligje për të gjitha sferat dhe është pa kuptim që mos me qenë një ligj edhe për qeverinë e Republikës së Kosovës. Njëkohësisht Komisioni për Punë të Jashtme ka në monitorim plot projekt ligje që njëkohësisht ju e dini që pas monitorimet hartohet raporti i punës së komisioneve dhe nëse gjatë monitorimet shifet që këto projekt ligje nuk po zbatohen praktikisht, është mundësia që këto ligje të sjellen për plotësim ndryshim. Ligje që po i monitoron Komisioni për Punë të Jashtme janë ligje për Ministrinë e Punëve të Jashtme, ligje për zbatimin e sanksioneve ndërkombëtare, ligje për diasporën dhe mërgatën dhe ligje për investime strategjike. Unë i lus të gjithë deputetët dhe komisionet parlamentare që në momentin që sjellen ligjet të respektojnë afatet kohore për amandamentim dhe në afatin kohor të sjellen për miratim. Faleminderit. Faleminderit, zoti Milajm Zeka. Faleminderit kryesues, përtej atyre që u thanë, dëshiroj të them si deputet i Parlamentit Kosovës, që unë personalisht jam ekstrem i pakënaqur me dinamikën e punës Parlamentit deri me sot që po flasmi. Prej që jam deputet i këtij parlamenti, nuk mbaj në mend as një ditë, as një seancë që ky parlament ka zhvillu qoftë një seancë normale dhe që ky parlament ka fol diçka që është brenda kornizave të punës që ne duhet ta bëjmë si deputet Parlamentit Kosovës. Shpikja e temave të mëdhaja nga individ të ndryshëm, nga politikan të ndryshëm, ka qenë pikrisht qëllim për të blloku punën e parlamentit në miratimin e ligjeve. Për shembull, gjithmonë ka interesu si ka mundësi që ne si popull në statistika, në hulumtime të ndryshme, jemi shpall populli më i lumtur në një vend kaq të varfër me 1 milion probleme. Dhe të njëjtën pyetje do e baja të çdo deputet i Parlamentit Kosovës, a mund të jemi të kënaqur me punën të cilën ne e kemi bërë deri me sot. Prandaj i baj thirrje opozitës që së bashku me neve disa deputet që të bashkëpunojmë në aprovimin e ligjeve dhe të parashtrojmë kërkesa konkrete qeverisë të Kosovës për ligjin për shembull mbi qeverinë që e përmendi Glauku, që është një ligj jashtëzakonisht i rëndësishëm e që është bajagiturp që ne nuk e kemi këtë ligj deri me sot. Gjithashtu do të dëshiroja nga çdo deputet i Parlamentit Kosovës që duke ushtru mandatin ton ta rrisim presionin dhe ta rrisim kontrollin ndaj ekzekutivit. Disa herë kam thonë në këtë foltore se deri me sot
kontrolli nga ana e parlamentit në raport me qeverin ka qenë vetëm 6%. Do me thonë, 94% qeveria e ka kontrollu parlamentin e vetëm 6% parlamenti e ka kontrollu qeverin. Prandaj do të dëshiroja që ta ndryshonim këtë trend dhe t'i futeshim punës e t'i lëm pak vizitat lidhje pa lidhje që një pjesë e deputetëve, do me thonë, kanë qëllim veç me vizitu vende të ndryshme, e kam thonë edhe për ekzekutivin që ka plot zavendës ministra që me parat e taksa paguzve të Kosovës, me mzi presin me nxirr një thirrje nga ndonjë shoqat kulturore në për vendet e ndryshme të Evropës dhe pastaj me shku në vizit e duke postu fotografi se gjoja kanë bo vizita zyrtare. Prandaj të nderuar deputet, dëshiroj që t'i kthehemi punës dhe të rrisim dinamiken e aprovimit të ligjeve pavarësisht se çka thot zyra e Bashkimit Evropian, ne duhet ta kryjm punën tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit, Zoti Abdullahuati ka fjalën. Faleminderit kryesuesi i seancës, të nderuar kolegë deputet, grupi jon parlamentare ka shqyrtu këto, disa nga kolegët e mi të grupit ton e dhanë opinionin e tyre, më lejoni t'jap edhe disa vlerësime tona, në veçanti sa i përket detyrave shtesë që duhet ketë Kuvendit, në mënyrë që ky Kuvend të mos reduktohet në detyra krejt sigurisht rëndësishme, por procedurale në aprovimin e projektligjeve që vijnë nga qeveria. Ne mendojmë që në këtë program punës Kuvendit duhet zëven edhe diplomacia parlamentare, deputetet e Komisionit Parlamentar, në veçanti nga Komisioni për Politikë të Jashtme dhe Integrim Evropian janë shumë aktiv në pjesëmarrje në trupa ndërkombëtare të BE-s rajonale dhe të tjerë për të promovu shtetin e Kosovës. Unë besoj që kjo duhet të jetë pjesë e agjendës punës Kuvendit të Kosovës, pra pjesëmarrja në për ngjarje të planifikuara paraprakisht dhe promovimi i institucioneve dhe shtetit të Kosovës me to. E dyta, duhet zëvend në program të punës edhe angazhimi i Komisionit për marrëveshjen e stabilizim asocimit. Një takim është mbajtur, një tjetër është i planifikuar më vonë, jo vetëm pjesëmarrja në takimet përbashkët të Komisionit për MSA, po edhe bashkëpunimi me qeverinë e Kosovës dhe institucionet tjera për të përmbush detyrat që ka Kosova ka shi marrëveshjes së stabilizim asocimit. Dhe gjithashtu transparenca dhe llogaridhënia, deputeti Zenun Pajaziti veç e përmendi, është një komision i veçantë parlamentar për këtë çështje, është duke punu me sa di intensivisht në terren për të promovu transparencën e Kuvendit karshi qytetarëve dhe shoqërisë civile. Janë edhe disa ligje shtesë, pra janë nisma ligjore të ndërmarra nga grupet e deputetëve, 3 janë nga grupi jon parlamentar që nuk janë reflektuar në këtë program të punës dhe ne dëshirojmë që t'i shohim edhe këto pjesë të programit punës Kuvendit, por mbi gjitha unë kërkoj që t'jemi më të kujdesshëm në respektimin e një agjende më strikte të punës Kuvendit, sepse jemi dalë komplet jashtë rrjedhës normale të punës Kuvendit. Ka qenë një praktike mirë përpara me mbledhjet kryesisë të Kuvendit të haneve dhe pastaj Komisionin Parlamentar të martë të mërkurën dhe çdo të jetë seancë parlamentare, mos respektimi i kësaj dinamike ka nxjerrë Kuvendin nga realizimi i programit punës siç është paraparë. Faleminderit. Faleminderit, Zoti Bekim Haxhiu ka fjalën. Faleminderit i nderuar nënkryetar, nderuar kolegë deputet. Mendoj që kur diskutojmë për planin e punës brenda këtyre 3 legislaturave, do të mendoj që duhet të kthehemi pak në retrospektivë dhe të shohim atë që kemi bërë dhe atë që nuk kemi mundur ta bëjmë brenda kësaj periudhe kohore, dhe ato defekte të cilat paraqiten dhe në veçanti mos ndjekja e hapave dur pastaj kur Kuvendi debaton për problematika të caktuara dhe në fund nxjerr konkluzione dhe rekomandime për institucionet përkatëse, në veçanti kur kemi të bëjmë pastaj me nevojën që fushat të caktuara të rregullohen me ligj dhe Kuvendi nxjerr rekomandimet për rregullimin e asaj fushë me anë të ligjit,
dhe ajo mbetet pastaj një letër e shkruar në kuvend dhe nuk për cilët më tutje. Ka ndodhur që 3 legjislatura më parë ne debatojmë për një çështje, atë legjislaturë nuk janë marrë hapat të duhur për të bërë ligjin për fushën për cilin kemi diskutuar, as në dytën është bërë një pjesë e saj, pastaj e treta ka harruar se çka është rekomanduar edhe është votuar në kuvend 3 apo 4 legjislatura më parë. Ndodh një që legislaturën e kaluar ne kemi diskutuar për shkeljen e drejtave punëtorëve, një problem shumë serioz, sepse punëtorët në vendet e tyre të punës përveç diskriminimeve që bëhen qoftë në institucionet në organizatat private apo ato publike, kemi pas edhe humbje të jetës dhe pastaj edhe dëmtime me invaliditet të pjesshëm apo të përhershëm për disa prej këtyre punëtorëve. Dhe kemi nxjerrë rekomandimet që përmirësohet legjislacioni dhe tani kur shohim këtë plan program shohim që nuk është para pa plotësim ndryshimi i ligjit punës edhe për të përmirësuar edhe për të avancuar drejtat e punëtorëve, është para pa vetëm ligji për inspektoratin e punës, por jo edhe ai ligji i punës. Ligji i punës do duhet të ishte në agjendën e Kuvendit këtë vit edhe për faktin të përmirësimit apo të rregullimit të çështjes së Leonis, në veçanti ato ku kemi menduar që ka nevojë të përmirësohet në zgjatjen e pushimit Leonis, nga ajo që është sot 9 muaj të bëhet në 12 muaj dhe sigurisht pastaj që këtë të marrën praktikat edhe nga Bashkimi Evropian që ato ku ka mundësi të rregullohet edhe më mirë dhe besoj që diskutimi për këtë çështje do duhet të ishte i një nivelit shumë më gjatë dhe të profesionistëve të fushës për të rregulluar këtë problematikë në veçanti për rregullimin e kësaj çështje. Në Komisionin për Shëndetësi dhe Punë dhe Mirëqenie Sociale kemi diskutuar për ligjet që prekën fushën e shëndetësisë. Janë planifikuara në muajin e 6. Më ndodh atëherë kemi deklaruar se janë vonë këto ligje, Kuvendi do duhet të ishte shumë më shpejt të me hapa se për këtë kësaj fushë, në veçanti për pakun ligjore të shëndetësisë, sepse mendoj që problemet cilat janë grumbulluar në shëndetësi do duhet të fillimisht me anë të legjislacionit të vendosur në një rand dhe një pikë, në vend që ku kemi pas një mos përputhje të ligjeve, ato ku kemi pas që gjatë kësaj periudhe kohore ka nevojë të përmirësohet, edhe ligji për shëndetësinë, edhe ligji për sigurimin shëndetësor, zbatimi i ligjit të profesionit shëndetësor ka ngecë edhe është ngadalësuar qëllimshëm nga Ministria e Shëndetësisë, funksionimi i tyre do duhet të ishte më i mirë dhe mendoj që këto ne duhet ta rregullojmë me plotësimin e këtij ligji, ato ku kemi parë që ka disa defekte në zbatimin e tij, pra duhet përfshihet edhe ligji të profesionit shëndetësor që të jetë pjesë e pakos ligjore, bashkë me ligjin për inspektoratin shëndetësor i cili planifikohet të diskutohet tek në vitin në fund të vitit dhe gjithashtu një ligj i cili ka qenë në Kuvend legjislaturën e kaluar dhe më nuk është ardhur, mendoj që është gjithashtu i domosdoshëm, sepse miliona euro të Kosovës shkojnë njarë për shkak mungesës së ligjit për transplantimin e organeve dhe indeve dhe mendoj që ai ligj duhet të jetë pjesë e pakos ligjore dhe ne mos të shpenzojmë miliona euro për trajtimin e pacientëve jashtë vendit në mungesë të rregullimit të kësaj fushë me anë të këtij ligji. Pra mendoj që edhe ajo që ne kemi diskutuar në 3 legjislatura më herët sa i përket problemit apo avancimit të sportit, kemi 2 ligje që kemi miratuar në mandatin e kaluar, por ka ngecë ligji për menaxhimin e objekteve sportive, një ligj i cili është më së domosdoshëm në veçanti në këtë etapë të zhvillimit të sportit, edhe kjo fushë duhet rregullohet edhe për aspektet e menaxhimit, por edhe për aspektin e sigurisë së objekteve sportive, sepse në këtë botë pasigurisht mendoj se duhet të investohet ose të punohet më shumë në parandalimin e këtyre dukurive të cilat mundën me qenë me pasoja fatale, pra kjo fushë duhet rregullohet me ligj dhe mendoj që gradualisht ne duke e rregulluar ose rrumbullaksuar pakut ligjore të këtyre fushave ne arrim me bë punën tonë, por gjithsesi duhet mendoj që do të ishte mirë që Kuvendi ato ku sheh që mungon një përpjekje e vazhdueshme e institucioneve përkatëse, ministrive të caktuara për të plotësuar ose për të
përmbushur rekomandimet cila dalin nga Kuvendi pas shumë debateve dhe diskutime këto, që të shkruhet nga një letër këtyre institucioneve sepse ka ngesë në agendën cilën Kuvendi ka miratuar apo në rekomandimet që Kuvendi i ka bërë të detyrueshme apo që ato të jenë pastaj të zbatueshme nga institucionet përkatëse qeveritare. Pra nuk mund të funksionojmë nëse Kuvendi e bën një plan program të vetin legislativ, ministritë të caktuara një plan tjetër dhe të mos jemi të koordinuar asaj përket këtyre aspekteve të funksionimit. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka deputeti Ismail Kurdeshi. Faleminderit. Përshëndetje për gjithë. Programi i punës së Kuvendit për këtë vit bazuar në rregulloren e Kuvendit është dashur të vjen në seancë dhe të miratohet gjatë muajit shkurt, që do thotë po vjen me pothuajse një muaj vonesë. Për vitin 2018 janë parapo të procedohen 135 projekt ligje, kurse gjatë këtyre 3 muajve sa po kalojnë këto ditë, kanë ardhur vetëm 22 projekt ligje në lexim të parë dhe vetëm disa prej tyre edhe në lexim të dytë, që do të thotë se për pjesën e mbetur të vitit që kanë mbetur 8 muaj, nëse nuk i llogaritim një muaj të pushimeve të Kuvendit, janë 113 ligje, projekt ligje, 29 raporte pune dhe 18 ligje janë planifikuar të mbikëqyrën, që i bjen se çdo muaj pune do duhej të procedojmë ligje, ashtu sa kemi proceduar për 3 muaj e i bjen rreth 20 ligje, projekt ligje gjatë një muaji, që pothuajse me dinamikën që është, këtu ka punë edhe për vitin e ardhshëm. Në këtë program pune, përkundër numrit të madh të projekt ligjeve të parapara, nuk janë parapo edhe disa projekt ligje të cilat janë premtuar se do të vinë këtë vit në Kuvend dhe do të miratohen. Për shembull, punëtorëve të arsimit të viteve 90-ta, Ministria e Arsimit ju ka premtuar se ligji për këtë kategori të mësimdhënësve do të vjenë në Kuvend, do të miratohet dhe ata do të fillojnë të shfrytëzojnë benefitet të cilat Ministria dhe kjo shoqëri ju ka premtuar, por siç po shihet në këtë program pune, ky projekt ligj nuk është parapo as për këtë vit dhe kjo është një padrejtësi e madhe për krejt këtë kategori të mësimdhënësve të cilat në vitet më të vështira për Kosovën në përgjithësi dhe sidomos për arsimin në Kosovë e kanë dhënë kontributin e vet dhe tani po kalojnë 20 vite nga koha kur ata e kanë përfunduar këtë mision ose 30 vite nga koha kur e kanë filluar këtë mision dhe fatkeqësisht një pjesë e madhe e tyre tani më nuk janë në jetë. Po ashtu është premtuar që gjatë këtij viti të procedohet edhe projekt ligji gjithë përfshirës për aftësitë e kufizuara, pasi që aktualisht në këtë fushë ekzistojnë vetëm 2 ligje, ligji për persona të verbër dhe ligji për tetraplegjik dhe paraplegjik, kurse për 6 kategori të tjera të personave me nevoja të veçanta nuk ka ligj. Sipas përfaqësuesve të forumit ose shoqatave të aftësive të kufizuara, Ministria për Punë dhe Çështje Sociale gjatë vitit 2015 dhe 2016 ka punuar në draft konceptin e projekt ligjit gjithë përfshirës për këto kategori dhe e ka përfunduar punën në prill të vitit 2017, po tash edhe pas një viti të përfundimit të punës, ky projekt ligj nuk ka ardhur në Kuvend. Dëshiroj të them se këto 2 projekt ligje të premtuara për këto 2 kategori që janë
konsideroj të veçanta në shoqërinë tonë, do duhej që të procedohen gjatë këtij viti dhe po ashtu kërkoj që seancat e Kuvendit tash e tutje të mbahen për çdo javë dhe të mos ndodhë që t'i grumbullojmë ka 20 e 30 pika për një herë e pastaj ato të na zgjasin me javë dhe po ashtu kur i kemi 30 pika, kualiteti i punës në orët e vona të mramjes nuk mund të krahasohet me punën që mund ta bëjmë nëse kemi normal 7-8 e 10 pika dhe punojmë 7-8 orë në ditë e jo një herë me punu 15 orë herën e pastaj 2 javë mas me qenë fare në për seanca. Ju faleminderit. Faleminderit, sipas radhës e fjalën deputetës Teuta Haxhiu. Faleminderit nën kryetari Kuvendit. Do thotë sot po shqyrtojmë propozim programin e punës Kuvendit për vitin 2018. Rezultatet e mira, puna dhe mos puna e Kuvendit është e përbashkët e të gjithë deputetëve, qoftë pozit, qoftë opozit. Në takimin që kishim dje me kryetarin e Kuvendit, numri i projekt ligjeve që janë në Kuvend është 52. Në të thotë, aktualisht në Kuvendin e Republikës Kosovës janë 52 projekt ligje, të ndara kuptohet në për komisione, 39 prej tyre veç janë në komisione, pasta janë 3 marrëveshje që presin për aprovim në Kuvendin e Kosovës, 29 kanë kalu në parim, dhe të tjera presin prap në shqyrtim të parë në komisione. Por, ajo që u theksu dje dhe që është për të shqetësu gjithë deputetet, është një afat kohor që është para parë dhe në fund të muajt mars, që deputetet, kryetarët e komisione, po gjithashtu gjitha komisionet, vërtet të kryjnë një punë më intenzive në mënyrë që të zëjmë këto afate që në raportin e progresit e cili pritet që ka mesi muajt prill pra të del, mos jemi thjesht si Kuvend dhe të marim vrejtje aty për shkak të mos punës së Kuvendit. Çdo herë Kuvendi nuk ka arrit mjaftueshëm të monitorojë qeverinë dhe vërtet ajo është shqetësim i vazhdueshëm i gjitha legjislaturave, prandaj presioni, puna e deputetëve për ta monitoruar qeverinë e Republikës Kosovës duhet të intensifikohet, por mos mbesim pra me punën tonë si deputet, pra të gjithë deputetëve. Prandaj sinqerisht është diçka që asnjëherë nuk duhet ose nuk është e mjaftueshme ta lëjmë anash pa e përsërit rekomandimet që dalin nga Kuvendi i Republikës Kosovës dhe që nuk merren parasysh nga qeveria e Republikës Kosovës. Është shqetësuese ajo që nga viti 2013, pra qoftë në komisionin parlamentar të atëhershëm të komisionit të arsimit, por edhe nga rekomandimet që kanë dalë në debat që është mbajtur në vitin 2013 në Parlamentin e Republikës Kosovës, edhe i rekomandohet qeverisë e Republikës Kosovës që në afatin prej 3 muajve të sjell ligjin e punëtorëve që rregullon statusin e punëtorëve të viteve të 90-ta. Ky projekt ligj nuk ka ardhur dhe unë sinqerisht sot i bëj thirrje qeverisë e Republikës Kosovës që tani është viti 2018, janë 5 vite kur nuk janë marrë parasysh rekomandimet e Kuvendit, i bëj thirrje që ky muaj, pra që po vjen, muaj prill, kjetë muaj i fundit që qeveria pra të sjell sparri në qeveri dhe të aprovoj këtë projekt ligj dhe të sjell Kuvendit. Në mënyrë që të mbyllet ky spektakël i daljes apo nënshkrimit të marrëveshjeve me sindikatën e arsimit dhe ato rekomandime asnjëherë nuk po merren parasysh. Pra edhe një herë çka do që neve bëjmë si pozit, si opozit, dhe në fund të rezultatet ose puna e mirë apo jo e mirë e Kuvendit është e përgjithshme, është e gjithë deputetëve. Andaj edhe njëherë i ftoj gjithë kolegë deputet që ne të kryjmë punën tonë, por njëkohësisht jemi shumë më të angazhuar në monitorimin e qeverisë e Republikës Kosovës, sepse vërtet
shifrat janë alarmante që ne nuk po arrim të monitorojmë qeverinë e Republikës Kosovës. Njëkohësisht, t'i bëjmë presion që të sjell edhe ligjet të cilat rregullojnë fusha të ndryshme. Por mbi të gjitha që të jenë të ndërgjegjshëm dhe të përgjegjshëm në zbatimin e rekomandimeve që dalin nga Kuvendi, një shprehi ju e mirë që ka ndodhur deri tani, por vërtet është momenti që të shifet pra që puna e deputetëve dhe rekomandimet që jipen nga Kuvendi të mirën parasysh dhe të jenë rekomandim që duhet të zbatoj qeveria e Republikës Kosovës. Andaj edhe njëherë të jemi më të përkushtuar dhe është mirë që ligjet e cilat janë në shqyrtim në parim, pra të sillen në Kuvend dhe sinqerisht është shumë më rëndësi që shumë seanca që thirren qoftë nga pozita apo nga opozita ose debate të ndryshme që thirren në Kuvend të mbesin në një ditë të caktuar, por mos mbesin prapa me kalimin e ligjeve, pra të cilat neve kemi në parim të shqyrtuara apo që po mbesin për të shqyrtuar. Prandaj edhe një herë ajo që është diskutuar dje le të mirët parasysh nga gjithë kryetarët e komisionit, por njëkohësisht edhe nga vetë deputetët, që puna jonë pra dhe njëherë të shifet që është punë serioze dhe vërtet mos ndalemi asnjëherë pra për ta monitoru mjaftueshëm qeverinë e Republikës Kosovës. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka deputetja Gjevahiri Izmaku. Urdhëro Gjevahiri. Faleminderit. Faleminderit në kryetar, të nderuar kolegë deputet, të nderuar qytetar. Sot po diskutojmë në një seancë të mirëpritur, normale që është dashur me diskutuar shumë më shpesh për punë që i kemi obligim. Kisha dashur më fokusu më shumë te ligjet të cilat binë në komisionin funksional ku jam antare, pra për Komisionin për Administratë Publike, Qeverisje Lokale dhe Media, një komision i cili ka 3 fusha shumë të rëndësishme, po ashtu kontrollon edhe 4 agjencione shumë të rëndësishme, veçanërisht në çështjen e reformave të administratës publike. Mirë, po para se të fokusohem te ligjet, kisha dashur në disa çështje të përgjithshme të flas, e përmendi edhe kolegja ime Blerta, çështja e funksionimit të zyrës mediave. Nuk është që neve na shqetëson shumë ajo se sa do duket puna jonë, mirë po është mirë parimi i transparencës për cilin shumë kemi dëshirë me folë gjithë, me ekzistu edhe si mekanizm që funksionon Kuvend. Mene me men, krejt Kuvendi e kena një aparat fotografik. Do me thonë, që ka mundet me përfshi vetëm si pamje vizuelit punës tonë që e bojmë në për komisione, përshkrimi i aktiviteteve bëhet në mënyrën më të mundshme, veçanërisht puna që bëhet në komisione prezentohet shumë pak. Puna e përfaqësuesve deputetëve prezentohet tepër pak jashtë vendit, edhe në mënyrë shumë dopt, edhe kur sa arrin mi marr mediat prej Kuvendit, më shumë deputetë e bojnë në mënyrë individuale. Ishtë dashur me pas si fokus edhe sekretaria, pse ju edhe kryesia një ditë veçantë me shqyrtu, po unë kisha pas dëshirë bile një ditë me diskutu qoftë edhe të mbyllur si seancë, sepse ka çështje për cilat kena nevojë edhe na si deputet me kërku për krajen, për me qenë funksional, sepse lypet një punë e përgjithshme. Më lejoni të theksoj që Komisioni për Administratë Publike, Qeverisje Lokale dhe Media deri në fund vitit i ka 15 ligje, i ka 6 raporte të cilat vinë në fund të marsit, 2 prej tyre kanë vit për vitit 2016 për shkak të shpërbërjes së parlamentit, ndërsa tani aktualisht i kemi 4 ligje që janë procedurë për cilat jemi të punu intenzivisht. Njëri veç kaloi ligji për kryeqytetin, u pa që kishëm nevojë pak secili me fol me marr poena politike dhe u ngutëm derisa kemi edhe një ligj të rëndësishëm siç është ligji për transmetuesin publik, për cilin ka nevojë sigurisht me punu intenzivisht. Në brenda komisionit kemi një punë të shkëlqyeshme të deputetëve, edhe një aktivitet të ministrave për cilin ka nevojë më fuqizu. Për shembull, kena nevojë me njoft ministrin e pushtetit lokal. Shumë kisha pas dëshirë sot me pas edhe kryeministrin këtu, por mirë, e di që kanë punë. Mirë, po mene me men asnjë prej anëtarëve të komisionit nuk e njoh ministrin e pushtetit lokal. Heq as këtyre nuk e dim ç'e ka. Po mendojmë që nashta është mirë mas këtyre punëve të mëdha që i kemi kryer me pa atë në komision, sepse kena ligje që vinë prej Ministrisë Pushtetit Lokal edhe që janë përfshim në pakon për reformat administratës, edhe po shpresoj që më në fund kena me njoft kush është.
Kemi përmeni edhe kolegu, tash më sta marrin për me reagu, po e përmeni Glauku çështjen e lidhit qeverisë, po unë po i them që nuk është i shqetësuar veç Glauku, po kena interes edhe na vetë si deputet mazhorancës që me pasa ma parë. Nëse flasën për prioritete, është mirë me i vendosë në balans këto prioritete, sepse ligji për qeverinë ka me arë fund korrigut, e kur vjen korrig na e kemë si praktike, dina mirë që krejtë qëto ligje që vinë në korrig shkojnë dhe në shtator, në fund shtator dhe në tetor. Edhe sa rina me kry gjatë vitit hesh, kështu që jam pak jam shumë optimiste që kena me arrit me kry. Nëse nuk e krym ligjin ma shpejt dhe zvjen si prioritet ligji për qeverinë, e kena ma problemi realizu edhe punën, obligimet tona që i kena në raport me reformat në administratë publike, sepse po ashtu krejtë në fund e kemi ligjin për shërbimin civil, organizimin e administratës publike, edhe kot na flasën pastaj për balancimin e pagave edhe për çështje tjera që edhe na lidhen tash pas në çështjen e formulimit edhe të kritereve tjera drejt liberalizimit vizave, sepse nuk mund të rregullojmë se rregullojmë fushat e theksume. Vetëm shkurtimisht deshta me përmend me di cilat ligje që janë, domethënë që pritet më miratu. Kemi kalu projekt ligjin për kryeqytetin. Kemi në procedurë projekt ligjin për këshillin e pavarur mbi këshillës të shërbimit civil, ku jemi vetë sponsorues si komision. Projekt ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për statistika zyrtare, ku sponsorues është zyra e kryeministrit. Kemi ligjin për projekt ligjin për lirinë e asociimit në organizata jo qeveritare. Kemi kalu marrëveshjen për ratifikim themelimin e shkollës rajonale të administratës publike. Në këtë drejtim du me përgëzu se ministri Akzhillar është jashtëzakonisht një prej ministra më të përgjithshëm, ku nuk është vetëm në raport me projekt ligji, po edhe me raporte e ekip për herë shumë përgjithshëm në raport me anëtarët e komisionit. Projekt ligji për Radio Televizionin e Kosovës, ku e kemi të parapam në maj, më përfundu, dhënia në shfrytëzim për këmbim të pronës së palujshme të komunës, që e ka pra Ministria e Administratës Pushtetit Lokal, projekt ligji për ndryshimin e ligjit për çastjen dokumenta publike, që është një sponsorim i qeverisë, dhe projekt ligji për shërbimin civil, për organizimin e administratës publike, që i kemi vetë qeverisë që është dashur më prit në pako, i kena krejt në fund vitit. Ndërsa tani, edhe një çështja e raportimit të organizatave, agjencive të pavarura që vinë në kuvend, 4 prej tyre janë në kuadër të Komisionit për Administratë Publike, është një punë është një punë voluminoze, mirë po është një çështje tjetër, pra na ende se kena rregulluar këtë mekanizëm ku po na mungon me vitet tonë, na i sjellëm, mirë po çfarë efekti po kanë ato raportime kur s'kan asnjë penalizim edhe nëse kalojnë, edhe nëse nuk kalojnë kuvend. Po mendoj që është dashur me mendu më seriozisht edhe për çështjet se si i përcjellën brenda kuvendit punën e agjencioneve të pavarura, sepse e kena vesh një zyrtar. Një zyrtar me mbi 30 agjencione të pavarura është e pamundur edhe fizikisht me përcjell punën. Pra kena nevojë me pas një ngjasim të punës me një ekip e cila kish punu veçantë me raportet edhe punën funksionimin e agjencioneve të pavarura. Sigurisht që na pret një punë e madhe, unë kam besim që pas këtyre proceseve që i kalun pak ma sfiduese, mendoj që secili do të jemi pran obligimet veta si deputet. Faleminderit për vëmendjen. Faleminderit. Deputeti i fundit që ka kërkuar fjalën është zoti Sami Kurteshi. Unë lus kolegët që s'janë sallë që të kthehen, sepse pastaj do të shkojmë në proces të votimit. Urdhëro Sami, e ke fjalën. Faleminderit zoti kryesues. Nga shënimet që kam mbajtur do të përpiqem mos me i përsërit gjërat që i thanë kolegë, gjëra shumë të vlefshme. Unë kam bërë një analizë krahasuese me asaj që ka ofruar qeveria në programin legjislativ për vitin 2018 edhe propozim programin e punës Kuvendit. Kur i shet të dyja i analizon ka mos përputhje, po ato mos përputhje edhe unë s'ku mujt me i kuptu bashkë drejt, sepse qeveria e paraqet 75 projekt ligje dhe aktet ndryshme që do t'ja dërgon Kuvendit, kurse te Kuvendi në propozim programin kemi një 113 projekt ligje, hiq ato 11 prej vitit 2017 jesin ndikon rreth 100 projekt ligje. Këtu ka mos përputhje, po kjo si do qovë dhe më thonë ka arsyet e veta sigurisht. Ne kërë shofim këtë propozim program,
janë 140 çështje që ja ka paraqit propozim programi seancës, edhe këto 140 çështje, shumica prej tyre projekt ligje që duhet të shqyrtohen nga 2 herë, hiç interpelancat, mocionet edhe veprimet e ndryshme që i kemi, që u përmendën nga kolegët, llogaritet të kryhen në 20 seanca që sipas këtij propozim programi duhet mbahen brenda vitit. Sepse nëse në çdo 2 javë një seancë mbahet, i bjen domethënë se s'kemi më shumë, aty dikun bie rreth 20 seanca. Nëse llogariten krejt çështje tjera për cilat mendohet se duhet shqyrtohen nga Kuvendi, kjo është vërtet krejtësisht e pamundur, edhe po të zgjasin këto seanca nga 10-12 orë e më shumë. 140 çështje duhet kryen domethënë brenda 20 seancave. Kjo është diçka e pamundur, prandaj unë dëgjova edhe propozime tjera. Hiç atë frikën edhe përmirësimin e imazhit që duam ta kemi edhe nxitjen apo shtytjen që na jep agenda evropiane edhe raporti progresit, ne ligjet i bëjmë për Kosovën, për nevojat tona, edhe duhet t'i zbatojmë ne, por nuk duhet t'i bëjmë për Evropën, prandaj unë mendoj se neve na duhet një nxitim shumë më i madh në këtë drejtim. Edhe po t'i mbanim nga 2 seanca në javë, gjitha çështjet që janë shtruar në këtë propozim program nuk do të mund të kryen. Megjithatë, ky kuvend është kuvend profesional, domethënë llogaritet se këta njerëz punë parsorë e kanë punën kuvend, edhe unë mendoj se vetëm me një angazhim dhe disiplinë të gjithë kuvendit ne mund të arrijmë agendën pa na shty agenda evropiane, edhe pa na shty ndonjë raport i progresit të Bashkimit Evropian, t'i kryjmë punët tona për cilat edhe kemi marrë votën, edhe marrim paga relativisht të mira, që në vërtet janë tepër të mira për punën që e bëjmë kur shohim se ku jemi në këtë gjendje. Kjo është çështja e parë, edhe unë mendoj se kjo çështje duhet të shqyrtohet. Një çështje tjetër që unë dua ta ngres, në vërtet u ngrit pjesërisht edhe nga deputeti Konjufca, po edhe nga tjerë. Është zyra e ta quj kështu në thojza homologimit të legjislacionit ton me ato aki komuniter, me të Bashkimit Evropian. Ajo është një vërejtje jashtëzakonisht e madhe, sepse në shumë fleta që i marrim ne, në vërtet janë veç fjali formale, edhe nuk ka asgjë përmbajtësore në shumë rastet ligjeve. Po ashtu, në shumë projekt ligje vërejet do më thonë se kemi përkthime dopta nga ligjet ndryshme që nuk përkojnë as me gjuhën standardin gjusor, po as me normën juridike, as me realitetin në Kosovë. Edhe kjo është një problem i madh, hiç problemet që i kemi gjusore, sintaksore, e drejtshkrimore, e që na vinë edhe kalojnë edhe në leximin e dytë. Përveç kësaj, ne kemi edhe çështje tjera. Një çështje u përmend ligji për qeverinë që sigurisht ka me ardhur diku në nëntor, nëse arrim me këtë tempo, s'kem me arrit as nëntorin e vitit tashëm me nxjerr këtë ligj, po është paraqo që shqyrtimi i parë të bëhet domethënë diku në nëntor, shqyrtimi i dytë në 10 orë. Kjo është njëra çështje, kjo vanesë ka arsyet e veta, po sigurisht është e qëllimshme, domethënë se në vërtet asnjë qeveri nuk është interesuar ta nxjerrë një ligj për qeverinë. Po ajo që shifet edhe në këtë projekt program të Kuvendit, kemi një paradoks që unë megjithatë duhet ta theksoj. Ne kemi tash na ka ardhur domethënë edhe ndryshimi, plotësimi i ligjit për sigurime shëndetësore. Projekt ligji për plotësimin dhe ndryshimin e ligjit për sigurime shëndetësore.
Llogaritën ne nuk kemi sigurime shëndetësore, kurse paradoksin e kemi që po e ndryshojmë tash ligjin dhe po e plotësojmë për diçka që nuk kemi fare. Edhe unë nuk pe di a jemi të ndërgjegjshëm që po lejojmë kësi paradokse me në ardhmë këtë kuvend, edhe ne me diskutue për diçka që nuk kemi. Unë nuk e di a qeshin krejt qytetarët e Kosovës kur të ndëgjojnë se po ndryshohet edhe po plotësohet projekt ligji për sigurime shëndetësore, kur ne nuk kemi sigurime shëndetësore në këtë vend. Sigurisht ka dhe çështje tjera, unë kisha lutë edhe njëherë që Kuvendit marë parasysh që të arrit tempën e punës edhe jo 2 seanca në muajt, ashtu si që është para pa në këtë propozim program, po të bëj 2 seanca një javë, deri sa na të arrim të plotësojmë agendën, pa marë parasysh cilit grupim politik i takojmë. Ne për këtë jemi zgjedhur, kemi marë votën edhe marim pagat. Çështja tjetër, unë kisha lutë edhe zyrën e Kuvendit që merret me redaktimin e projekt ligjeve të teksteve, që të kenë kujdes, që të mos lëshohen absurditete gjusore s'paku, sepse absurditetet edhe paradokset normative në i kemi në shumë ligje që mandej po ashtu e bëjnë të pamundur zbatimin e ligjeve, sepse në kuadër të këtyre teksteve normative ne kemi paligjësi, paradokse që janë në vërtet kanë kundërthënie thelbësore logjike. Sërish, unë kërkoj që tempoja e punës së seancave të Kuvendit të rritet edhe ne të ndërgjegjësohemi të disiplinohemi. Sigurisht me rregullore të Kuvendit ne kemi mundësi që ta rishikojmë çështjen e disiplinimit edhe çështjen e arsyetimit të mjeteve nga taksat e qytetarëve që i marrim si pagesa. Faleminderit shumë. Faleminderit. Në ndërkohë fjalën e ka kërkuar edhe deputetja Flora Brovina. Urdhëron. Faleminderit në kryetar. Me propozim planin e punës së Kuvendit 2018, parashifet që në fund të sesionit gati pranveror të kemi ligjin për shëndetësi. Në rregull, unë mendoj që ligji për shëndetësi do ta merr përgjigjen shumë vonë, domethënë pasi të kryhet programi pranveror në fillim të programit të vjeshtës. Megjithatë, kujtoj se në këtë program mungon në këtë ligj për ta shqyrtuar ligjin për shëndetësi, na mungon një ligj shumë i rëndësishëm e që është aprovuar në Kuvendin e Kosovës, është ligji për emergjencat. Dhe ky ligj duhet të kishte hyrë në fuqi në vitin 2018, gjë që nuk ka shenja që ky ligj do të hyjë si i tillë. Unë mendoj se ne në Komisionin për Shëndetësi duhet të bëjmë diçka më shumë që ky ligj të merr një rrugë ose të nisë fazën e parë të implementimit. Ligji në fjalë është aprovuar në këtë kuvend dhe unanimisht, pra, dhe unë me këtë rast duhet të falenderoj ish kryeministrin e Kosovës, zotin Isa Mustafa, dhe ish ministrin e finansave, të cilët kolegun tim, pra, Abdullah Hotin, të cilët kanë pas mirë kuptim dhe kanë kuptuar rëndësinë e ligjit të emergjencës, ligji i cili është shumë i rëndësishëm për të pasur një shëndetësi çfarë na duhet dhe çfarë kërkojmë. Unë besoj që edhe kryeministri aktual dhe ministri i finansave që ndodhet në mbledhje do ta kuptojnë njësoj rëndësinë e këtij ligji dhe propozoj që ky ligj të shqyrtohet së bashku me ministrin e finansave, me ministrin e punëve të brendshme, me përfaqësues të FSK-s, pastaj me ministrin e pushtetit lokal, ministrin e shëndetësisë
së bashku të nisim të aplikojmë pra fazën e parë të këtij ligji, me Komisionin për Shëndetësi, i cili është edhe përpiluesi i të gjitha amendamenteve dhe ka bëqmos që ky ligj të jetë në legjislacionin tonë. Ligji është kompatibil me të gjitha ligjet e ngjashme me shtetet evropiane dhe është ligj i domosdoshëm në shëndetësi. Dhe për këtë duhet jemi krenar, ne që kemi punuar në legjislacionin e kaluar, që kemi pru ligjin, e kemi aprovu këtë ligj. Ligji është i shtrejtë, por kërkon fazat të ndryshme të aplikimit të tij. Dhe faza e parë pikrisht është lidhja e marrëveshjeve ndërministrore, formimi i qendrave të thirrjes dhe shndrimi i qendrave të emergjencës në komunat e ndryshme në një tarësi dhe marrja e përgjegjësisë në nivelin qendror, pra shtetëror, sepse kjo nuk i nënshtrohet sigurimeve shëndetësore, por harxhimet për këtë fond të mbrojtjes shëndetësore do ta merr qeveria në nivelin qendror. Unë propozoj që ky ligj të shqyrtohet para shqyrtimit të ligjit bazik, pra ligjit për shëndetësi, që do të ishte fundi i muajit prill ose fillimi i muajit maj, dhe para se të aprovohet rishqyrtohet buxheti, që të mundemi me propozu konkretisht se çka po mendojmë në rishqyrtimin e buxhetit. Faleminderit. Faleminderit. Tani fjalën e ka kërkuar edhe deputeti Shkumbin Demaliaj. Urdhëro Shkumbin. Faleminderit nën kryetari i Kuvendit, nderuar delegat ministër. Po ta dëshirë të kyqem edhe njerë, se më do kësi ishte pak e zbehur, po fjala e deputetëve të opozitës i mur 30 minuta ishte vetëm një rreshtim, dikush i kishë ndryshu nga mesi, dikush nga fillimi edhe njëkohësisht flisnin në gjuhën e njëjtë, na kushtoi një gjysore. Mirë, po kisha pas dëshirë edhe një herë të drejtohem zotit Konjufca se projekt ligji për qeverinë e Republikës Kosovës, që e tha 2-3 herë se qeveria s'pe bjen ligjin për vetë në është në kuadër të saj programit punës dhe strategjisë legjislative të qeverisë Haradina është me numër 107 në faqe 18. Qeveria e ka ligjin, po kjo është një plotësim ndryshim që duhet ta rregulloj sepse s'kish mujt asnjë institucion me punu po e pas ligjin dhe po mundon me manipulu me kërkesë me qytetarin. Në këtë rast se gjaja shiko sa poshtë e kemi institucionet. Në këtë rast kisha pas dëshirë të them se është e drejtë opozitare për me ngrit këso çështjes, mirë po strategjia legjislative e qeverisë ka para pakët. Faleminderit. Faleminderit. Jap fjalën për replik deputetit Glau Konjufca. Qeveria pritet ta sjellë këtë ligj, mirë po ligji do të vlejë vetëm për qeverinë e ardhshme. Kurse qeveria aktuale është ndërtuar mbi të njëjtin princip të cilin unë e kritikova. Por kjo është qeveria më e madhe në historinë e Republikës të Kosovës që e kemi pasur ndonjëherë. Nëse e shihni numrin e ministrive, po sidomos nga aspekti i zëvendës ministrave, kallëzohet plotësisht që kemi të bëjmë me principin e pazareve që kanë bizotruar në krijimin e kësaj qeverie. Dhe tash po tentohet që të sillet një ligj i cili do të vlej vetëm për qeverinë e ardhshme. Tash pyetja që unë kam për qeverinë ishte se pse nuk vendosi kështu edhe për pagat. Që të vlejnë një vendim për rritjen e pagave, po për rritjen e pagave të qeverisë të ardhshme, jo të kësaj aktuales. Faleminderit. Kundër replik Shkumbin Demaliaj. Po e shfrytëzoj si kundër replik, po më shumë procedurale. Vetëm në komunën e Prishtinës, të cilën ka drejtuar vetëvendosja, tani janë ndam 2 pjesë. Janë 1500 punëtorë me kontratë mbi vepër që brenda një viti buxhetorit i kalojnë pagat e zëvendës ministrave për 4 vjet. Edhe për me vajtu, thash, është çështje opozitare, po duhet të jemi realist në gjitha këto drejtime. Neve kemi pranuar këtë çështje për shkak se një koalicion i madh e ka trajtuar këtë, mirë po neve nuk mundem për me marru ligje
abstrakte lidhur me një diçka tjetër, por në element procedural edhe nëse ndodh që për qeverinë e ardhshme duhet të jetë ajo, pse jo? Neve këto jemi për me i hartu këto ligje, me i procedu edhe me i aprovu. Faleminderit shumë. Faleminderit, nuk ka kolegë të tjerë të paraqitur për diskutim. Vazhdim do të votojmë për propozim programin e punës së Kuvendit për vitin 2018. Por Shqipe Pantina kërkon fjalën, nuk është Shqipe. Vetëm pyetje kam, u diskutu shumë edhe u dhanë disa propozime. Në bazë procedurës, kjo kalohet votohet vetëm një herë. Tash, si do të përfshihen propozimet që na i dham këto? Do të votohet në pako. Do me thonë, vazhdojmë me votimin e propozim programit punës së Kuvendit për vitin 2018, duke përfshirë vrejtjet dhe propozimet, plotësimet që kanë dhënë grupet parlamentare dhe deputetet individualisht. Në salë të pranishëm janë 72 deputet, lusë regjin dhe deputetet që të bën gati për votim, votojmë tash. A ka ndonjë deputet pa kartel? Një. Atëherë kanë marrë pjesë në votim 68 deputet, 65 janë për, asnjë kundër dhe 3 abstenime. Konstatoj që Kuvendi miratoi programin e punës së Kuvendit Republikës së Kosovës për vitin 2018. Kalojmë në pikën e 5 të rendit të ditës, shqyrtimi i parë i projekt rregullore së Kuvendit, ndërkohë në shoh që ka 2 deputet paraqitur. Lumir Abdigjiku. Faleminderit nën kryetar. Tashtim duhet ndoshta pak me vonesë, por në emër të Komisionit për Buxhet dhe Financa, pas koordinimit edhe me kryetarin e Kuvendit dhe ministrin e Financave, të paraqes propozim për plotësimin e rendit të ditës për seancën e sotme. Për ndryshim dhe plotësimin e ligjit numër 04L034 për Agjencinë Kosovare të Privatizimit, me qenë se kemi kaluar të gjitha procedurat edhe në komision, por edhe të komisionet tjera, propozojmë që ky projekt ligj të futet në seancën e sotme me procedurë të përshpejtuar, me qenë ndërlidhet me buxhetin e Republikës së Kosovës, respektivisht me kalimin e mjeteve të privatizimit që të përdoren për financimin e projekteve kapitale për zhvillimin ekonomik afatgjat. Duke pasur parasysh faktin se në ligjin e buxhetit të Kosovës 2018 janë parapar projekte përkatëse që do të financohen përmes mjeteve të privatizimit, do të ishte me interes që të miratohet ky ligj sa më shpejt në mënyrë që projektet mos kenë pengesa në fjalë. Anja po përsëris, projekt ligji ka kaluar të gjitha procedurat edhe në Komision për Buxhet dhe Financa edhe në komisionet tjera funksionale. Ju faleminderit. Faleminderit. Tani ne kemi një mocion procedural. Unë paraprakisht do të pyes përfaqësuesit e grupeve çfarë qëndrimi kanë lidhje me mocionin. Abdullah Hoti ka sipari fjalën. Ne pajtohemi. Faleminderit. Faleminderit. Grupi parlamentar i PDK-s. Emli Krasniqi. Po i nderuar nën kryetar, ne mbështesim përfshirjen e kësaj pike në rendin e ditës sot. Faleminderit. Grupi parlamentar Lëvizja Vetvendosje. Albulena Aziu. Faleminderit. Ne si grup parlamentar në parim i kundërshtojmë kështu futjen e projekt ligjeve në për procedura, për shkak se unë sot besoj që asnjëri prej deputetëve të Kuvendit Republikës Kosovës nuk i ka parë amandamentet e komisionit, prandaj do duhej që paraprakisht t'i kishin. Por fjalën e mora sidomos për çështjen e futjes së renditës sa i përket qëndrimit Komisionit për Legjislacion, vetëm me theksu faktin këtu që Komisioni për Legjislacion nuk i ka përkrahur amandamentet e propozuara nga Komisioni për Buxhet. Jo pse kemi pasur domethënë probleme kushtetuese në raport me amandamentet për ta sqaruar për opinionin publik, por për shkak të qëndrimit ton karshi Agjencionit të Privatizimit.
Pra kjo është arsyeja sepse ne nuk I kemi përkrahur si Komision për Legjislacion. Faleminderit. Faleminderit grupi parlamentar I deputetëve të pavarur. Zoti Dardan Sejdiu. I nderuar kryesues, në fakt nuk e kemi të qartë pse është kaq e ngutshme kjo dhe pse duhet futet në rand ditës në këtë mënyrë. Mendoj që është tepër e rëndësishme për deputetët që janë gjendje që të lexojnë amandamentet mirë mbarë dhe më pastaj të diskutojnë mbi to në kuvend. Në këtë drejtim është pak problematike të kërkojmë nga deputetët që amandamentet apo temën në fjalë, ligjin në fjalë, ta hecim tutje pa e lexuar mirë mbarë. Faleminderit. Grupi parlamentar Lista Serbe. Deputeti Igor Simić ka fjalën. Urdhëro. Hvala predsjedavajući. U ime poslaničke grupe Lista Srpska također se slažemo da ovakve predlozi moraju da prođu kroz odgovarajuće skupštinske odbore kako bi mogli da donesemo odluku o njima I uvrstili ih u dnevni red. Hvala. Grupi parlamentar Nisma. Faleminderit zoti kryesues, po Nisma e mbështet propozimin e deputetit përkatësisht të grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Faleminderit grupi parlamentar 6+. Mufer Ashinik ka fjalën. Faleminderit kryesues. Aynı şekilde 6+ parlamenter grubu da bu öneriye hemfikir olmaktadır. Teşekkür ederim. Faleminderit Blerim Kusi. Në emër të grupit parlamentar, na do ta përkrahim këtë mocion duke ditë edhe rëndësinë, po edhe prioritetin kohor. Faleminderit Blerim, ju kërkoj falje që sjellvash fjalën sipas radhës, e kalova radhën pa qëllim. Atëherë do të deklarohemi me votim, më thënë tërheq vëmendjen për këtë mocion procedural duhen të jenë për 2/3 të deputetëve të pranishëm në sallë. Lusë regjin dhe deputetet që të bëhen gati për votim, votojmë tash. Atëherë në votim kanë marrë pjesë 69 deputet, për janë 46, 11 kundër, 12 abstenime. Konstatoj që seanca miratoi këtë mocion procedural dhe sipas rregullores kjo do të jetë pikë e fundit rendit të ditës sot. Plus administratën që të bëj gati dhe të shpërndaj materialin përkatës për të gjithë kolegët deputet. Atëherë vazhdoj me pikën e 5 trendit e ditës, shqyrtimi pari projekt rregullore së Kuvendit. Komisioni funksional për legjislacion, mandate, imunitete rregullore në Kuvendit dhe mbikëqyrjen e Agjencisë kundër korrupsionit e ka shqyrtuar projekt rregullore në Kuvendit dhe ka rekomanduar miratimin e saj. Unë ftoj në këtë rast nën kryetarin e komisionit funksional zotin Hajdar Beqa për arsyetimin e raportit komisionit. Urdhë. Ambulenat komisionit. Atër në emër të komisionit, kryetarja deputetja Albulena Haxhiu. Faleminderit. Hajdar Beqa ka qenë kryetari i grupit punus dhe besoj që do të kontriboj edhe sa I përket diskutimit ti në këtë seancë. Faleminderit të nderuar deputet të dashur qytetarë të Republikës Kosovës. Komisioni për Legjislacion, Mandate, Imunitete rregullore në Kuvendit dhe mbikëqyrjen e Agjencionit kundër korrupsionit, duke vepruar në pajtim me nenin 81 rregullorës Kuvendit dhe duke pasur parasysh përmbajtjen dhe nevojën për ndryshimin e kësaj rregullorie, do me thënë ne kemi draftuar draft rregullorën e re të punës së Kuvendit dhe atë e keni marrë para jush. Në fillim duhet me përmend faktin që edhe në 2 legislaturat e kaluara
Në atë kohë në Komisioni për Mandate, Imunitete dhe Rregullore të Kuvendit ka punuar në draft rregullorën e punës, por që pastaj ajo draft rregullore nuk merrte formën e prerë apo nuk votohej në Kuvend Republikës për shkak se kishte pengesa nga individ për brenda kryesisë Kuvendit apo grupe të caktuara për brenda Kuvendit. Rregullorja që keni para vetës nuk është më e mira e mundshme, për faktin se ne kemi qenë penguar sidomos nga dy vendime të gjykatës kushtetuese që ka të bëj me interpretimin për çështjen e grupit parlamentar, por po ashtu edhe për imunitetin e deputetëve. Megjithatë, ne jemi munduar që t'i parashohim disa ndryshime të cilat nuk janë të rregulluara me rregullorën aktuale që është në fuqi ndoshta që 7 vite dhe vetëm sa i përket përbërjes komisioneve parlamentare ka psuar ndryshime në fakt emërtimit të komisioneve parlamentare, por edhe përbërjes së tyre, por jo që janë prekur tema tjera të cilat kemi pasur probleme në vazhdimsi. Çështjet të cilat kanë qenë diskutuara dhe për cilat nuk kemi pas pajtime të përgjithshme kanë qenë çështja e konferencës së kryetarëve, veç mas përbërja e saj. Pra, siç e keni parë me draft rregullorën e punës Kuvendit, tashmë është një organ i ri që është konferenca e kryetarëve që edhe fuqizohet më shumë nga kryesia e Kuvendit, e cila përbëhet nga kryetari i Kuvendit dhe shefat e grupeve parlamentare që përfaqësojnë vullnetin politik të grupeve parlamentare në konferencën e kryetarëve, por këtu nuk kemi pasur pajtueshmëri për shkak se Zoti Gashi, që është një entitet përfaqësuesi i LDK-s, ka kërkuar që edhe nën kryetarët e Kuvendit të jenë pjesë e konferencës kryetarëve. Unë nuk mendoj që kemi bërë mirë që kemi propozuar bashkë me nën kryetarët e Kuvendit si përbërje, për faktin se ka qenë mjaftueshme që vetëm shefat e grupeve të përfaqësohen në këtë organ. Pastaj ka një kapitull të veçantë që avancon aspektin e mbikëqyrjes Kuvendit, natyrisht duhet fuqizohet me amendamente të tjera të deputetëve dhe grupeve parlamentare, por po ashtu kapitull veçantë për rolin e Kuvendit në çështjet e integrimit evropian. Sa i përket mbikëqyrjes parlamentare, kemi paraparë që të pyetjet parlamentare deputeti me përmbyll në fund pyetjen parlamentare, për shkak se tani e kemi të rregulluar që ministri e bën përmbylljen dhe shpesh po manipulohet në këtë drejtim. Pastaj deklarimet jashtë rendititës, duke pas parasysh që po janë shumë të nevojshme për shkak të problemeve që kemi në vend, i kemi rritur në 40 minuta, aktualisht janë 30. Tek neni 12 ku flitet për zgjedhjen e kryetarëve të Kuvendit ka qenë propozimi i grupit 6+ dhe listës serbe që zgjedhja e kryetarëve nga radhët e komuniteteve tjera të bëhet në pako. Arsyeja që nuk e kemi përkrahur këtë propozim ka qenë se kemi vlerësuar se në qoftë se përkrahim një propozim të tillë mund të bijem ndesh me dispozitat e kushtetutës. Pastaj ka një precizim më të saktë sa i përket akteve të nxjerra nga Kuvendi dhe kryesia, por që diskutimet më të shumta kanë qenë të rezoluta e Kuvendit që komisioni ka vendosur që ta bëjë akt jo detyrues. Unë nuk mendoj që duhet ta bëjmë akt jo detyrues. Shtrohet pyetja se ç'kuptim ka vota e deputetit në qoftë se një vendim që e nxjerr nuk është i zbatueshëm apo i detyrueshëm për institucione tjera. Sa i përket betimit të deputetit, e dini që betimin e deputetit nuk e kemi paraparë në kushtetutë, andaj kemi diskutuar që ndoshta është mirë që ta riformulojmë, por në draftin që keni para vetës e keni të njëjtin, ndoshta me ndryshime dhe diskutimet në shqyrtim të dytë pastaj mund të punojmë në këtë drejtim. Është precizuar rregulli dhe mbarvajtja gjatë punimeve në Kuvend. Tek neni 66 paragrafi 5 është përcaktuar se projektligji që nuk miratohet në shqyrtim të parë në seancë plenare nuk mund paraqitet përsëri pa kaluar 3 muaj nga dita e mosmiratimit. Një vërejtje të cilën e kemi përmendur edhe aty ka të bëjë me tërheqjen e projektligjeve, sidomos në rregullorën e punës Kuvendit, qeveria apo propozuesi deri në shqyrtim dytë mund ta tërheqë projektligjin, por që pastaj kjo po paraqet probleme sepse komisionet parlamentare po punojnë 2 muaj në amendamente, pastaj qeveria vetëm po e tërheq pas një arsyetim. Edhe kjo duhet adresohet gjatë, nëse kalon natyrisht, sepse
nuk dihet në qoftë se kjo rregullore e merr votën e deputetëve të Kuvendit. Pastaj mundësia që pas votimit të amendamenteve me kërkesë të komisionit përgjegjës raportues votimi projekt ligjit me amendamentet e miratuara mund të shtyhet në seancën e radhës. Risi në këtë kapitull është qyrtimi i projekt ligjit për buxhetin vjetor të Republikës Kosovës. E kemi paraparë që gjitha komisionet parlamentare, varësisht prej fushë veprimtarisë që mbulojnë, ta kenë të drejtën e shqyrtimit të projekt buxhetit. Natyrisht rolin vendimtar këtu duhet ta ketë Komisioni për Buxhet dhe Financa, por që edhe komisionet tjera, përfshirë këtu Komisioni për Legjislacion dhe të tjerat varësisht prej fushë veprimtarisë që kanë. Pastaj kemi paraparë që marrëveshjen ndërkombëtare që ratifikohen Kuvend, siç përcaktohet me nenin 18 paragrafi 1 Kushtetutës së Republikës Kosovës, duhet i dërgohen Kuvendit para nënshkrimit të atyre marrëveshjeve për shkak të problemeve që kemi pasur në vazhdimsi. Është edhe një gjë e rëndësishme që sa i përket raporteve të institucioneve të pavarura, aktualisht me rregullorën, domethënë që e kemi në fuqi, ndonë se Kuvendi mund të votoj kundër një raport të një institucioni të pavarur, nuk kemi pas asnjëherë sanksione për institucionet apo për personat që kanë drejtuar ato institucione. Tani është lënë mundësia komisionit, domethënë funksional, që e mbulon fushën e caktuar të institucioneve, të kërkoj edhe shkarkim të drejtuesit apo bordit. Do me thonë, deri në atë shkollë kemi diskutuar në komision dhe besoj që kjo është mirë, por po ashtu edhe mendimi i anëtarëve pakicë në komision. Shpesh në raportet përfundimtare të komisioneve nuk shkruhet mendimi ndryshe i anëtarëve të komisionit. Kemi vlerësuar se është jashtëzakonisht e rëndësishme që të parashihet edhe mendimi ndryshe i anëtarëve të komisionit. Ka edhe çështje tjera, unë besoj që keni pasur mundësinë me i lexu për shkak se është një dokument i rëndësishëm. Në emër të Komisionit Parlamentar për Legjislacion, unë juftoj që ta përkrahni këtë rregullore dhe në qoftë se kjo rregullore merr mbështetjen e deputetëve, sepse duhen 2/3 e deputetëve për të kaluar kjo rregullore, atëherë jeni të ftuar që të dërgoni amendamente në emër individual, por edhe në emër të grupeve parlamentare. Ju falemnderit. Faleminderit shumë. Tani radhën e kanë që të deklaruan kryetarët ose përfaqësuesit e grupeve parlamentare. Sipas radhës, pari jap fjalën përfaqësuesit grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Deputeti Arben Gashi. Faleminderit i nderuar kryesues. Çështja e rregullorës është një çështje e cila ka vite tona që janë edhe për Kuvendit dhe e cila nuk ka rrit me u përfundu. Interesat e trajtimit këtyre çështjeve ka qenë ndryshme. Mendoj personalisht se trajtimi që ju ka bërë ka qenë prej këndvështrimit personal dhe këndvështrimit momental politik, jo një qasje pragmatike për me pasi si mundet me rregullu ma mirë puna Kuvendit. Në fakt, rregulloria që është në funksion aktualja nuk është një rregullore keqe, është një rregullore që funksionon mirë. Pastaj, në princip, si partije qendrës djathtë, ne jemi për aq sa është e mundur me pas deregullim dhe jo me rregullu çdo gjë me normë, sepse në momenti kur gjithçka është e rregulluar me normë, atëherë kthehet në problem sepse nuk mundesh me dal jashtë normës. Dhe me qenë se Kuvendi përfaqëson vullnet politik dhe angazhimin politik të momentit, unë mendoj se shumë çështje të cilat po tentohet të rregullohen me rregullore nuk duhet me rregullu, sepse duhet me rregullu forca politike e Kuvendit. Gjithsesi, për ndër problemet që unë kam vrejt dhe për cilat ne si LDK do t'japim përkrahjen e kushtëzuar për kalimin në rundin e parë, pra për kalimin në parim të kësaj rregullore, me qenë se si Kuvend po mendojmë që do të më ndryshu, megjithëse personalisht mendoj se ndryshimet që janë bërë këtu më shumë bojnë dëm se hajër. Po i përmendit disa prej problemeve kryesore. Problemi kryesor ka të bëjë me konferencën e kryetarëve. Koncepti i parë fillestar i cili ka qenë është absolutisht i papranueshëm, është problematik dhe është antikushtetues. Sepse tenton që nëpërmjet një trupi siç është konferenca e kryetarëve, pra kryetarja apo kryetarja e Kuvendit, të ketë një trup tjetër e cila jashtë kryesisë Kuvendit, e cila do të merret me çështje specifike, do të merr ato rendin e ditës dhe çështje tjera të cilat janë antikushtetuese, sepse mënyra e organizimit dhe funksionimit Kuvendit ton
rregullohet mbi bazën e kriterit përfaqësimit politik në kryesinë e kuvendit, pra nën kryetarët e kuvendit apo nën kryetarët dhe nën kryetarët e kuvendit përbojnë kryesinë e kuvendit sipas forcës politike e cila rregullohet me kushtetutë. Dhe ideja e vendosjes kësaj trupe konferencës kryetarëve ka qenë një ide duke i pa disa individ në kryesitë kuvendit si individ me ndikim sipas forcës politike që kanë nga partitë politike që vinë dhe vullneti i partive të vogla që me eliminu apo edhe njerëzve brenda partive të mëdha që me eliminu disa individ nga forca e ndikimit në politik ka qu deri aty sa kanë propozuar një ide të konferencës kryetarëve që është një ide e vendeve fqinje cila realisht nuk janë rasti më i mirë i parlamentarizmit. Dhe këtu kemi problemet kryesore të cilat i hasim. Unë kam insistuar në grupin punus dhe në komision që nëse shkojmë me idenë e konferencës kryetarëve, atëherë le ta formalizojmë një praktikë pozitive që ka Kuvendi i Kosovës. Dhe praktika pozitive e Kuvendit të Kosovës është praktika e mbledhjes së përbashkët e kryesisë së Kuvendit me shefat e grupeve parlamentare. Pra, shefat e grupeve parlamentare nuk kanë drejt vote në kryesinë e Kuvendit, por marrin pjesë, kanë drejtën e fjalës, diskutimit, propozimit, sepse përfaqësojnë partitë politike, por në fundit, për çështjet ekskluzive të cilat ka kompetencë kryesia e Kuvendit dhe që parashihen edhe me kushtetutën dhe me rregullorët punës, është kryesia e Kuvendit ajo që merr vendim. Pra ideja ime është që të formalizojmë mbledhjen e përbashkët të kryesisë së Kuvendit me kryetarët e grupeve parlamentare dhe kjo normalisht mund të quhet edhe konferencë e kryetarëve, nuk është problem emni, por nuk mundesh me kriju një trup krejt tjetër jashtë kryesisë Kuvendit, pra me përjashtu nën kryetarët e Kuvendit, sepse nën kryetarët dhe nën kryetarët e Kuvendit janë përfaqësues politik sipas forcës politike. Dhe nëse shkojmë me forcën në formulën e pjesësimit, ju mund shihni se mund të prodhojmë pasoja negative politike nëse japim fuqi vendimorse konferencës kryetarëve duke përjashtuar nën kryetarët, sepse po krijohet një trup tjetër e cila disbalancon vendimarrjen. Një problem tjetër i cili është vrejt, për cilin unë po ashtu kam pas vrejtje edhe në grup punus dhe mendoj se duhet ta shqyrtojmë dhe trajtojmë brenda dy leximeve, është çështja e leximit projekt ligjeve në 3 lexime. Mendoj se është shumë problematike, e kemi heq në grup punus, por gjithsesi duhet ta shohim edhe këtë çështje edhe një herë. Nuk kemi luksin që na shkojmë në 3 lexime, ka pas tendenca diskutimit se jo, po ka raste kur Kuvendi po vendos amandament, pastaj amandamenti është kushtështim me frymen, ajo është momenti vendimi i Kuvendit dhe Kuvendi vendos për këtë çështje. Çështja tjetër e rëndësishme për cilën unë mendoj se po ashtu duhet jemi më fleksibil, është çështja që ka të bëjë me kthimin e projektligjeve në shqyrtim momentin kur Kuvendi i ka rrxu, është vendosur se të ketë 3 muaj qeveria të mos mund të propozojë një atë ligj, mendoj se është gabim, sepse na jemi në një dinamik tjetër, kemi nevojë që Kuvendi edhe nëse refuzon një ligj, brenda një afati më të shkurt ne kemi nevojë me ridizajnu dhe ripërshtat një ligj për me hyrë në praktikë kuvendare, sepse na jemi akoma të pastabilizuar me ligje, mendoj se është 3 mujosh që shkakton shumë probleme në të ardhmen. Marrëveshje ndërkombëtare, edhe këtu kemi një problem thelbësor, për cilën unë kam pas vrejtje edhe në komision i kam të usans, nuk mundet Kuvendi me paragjyku një marrëveshje ndërkombëtare. Nuk mundet Kuvendi me paravendos një marrëveshje ndërkombëtare, sepse ligji për marrëveshje ndërkombëtare që është ligj specifik e përcakton, marrëveshje ndërkombëtare merr plot fuqishmëri nga presidenti apo presidentja e ekipit negociues. Dhe nuk mundem ja dhoni plot fuqishmëri dytë prej Kuvendit, sepse është konventa e Vjenës ajo që përcakton se si merret plot fuqishmëria dhe mendoj që është gabim që Kuvendi me paragjyku, me autorizu, me shku ose mos me shku, me unë shkru një marrëveshje. Sepse Kuvendi pe paragjykon një marrëveshje. Ndërkohë që Kuvendi është ai që e gjykon, e jap vendimin final, ose e përkrah ose nuk e përkrah. Prandaj mendoj se është gabim që është në rregullore, në propozim rregullore, dhe për këtë çështje ne do ta diskutojmë prapë në brenda 2 leximeve dhe nëse nuk bën këto rregullime normalisht LDK-ja nuk e përkrah. Edhe një problem tjetër është problemi i institucioneve të pavarura. Mendoj se pajtohemi se institucionet e pavarura në këtë vend
nuk kanë sistemin e llogaridhënies, por duhet pajtohemi edhe për një element tjetër, se kemi institucione të pavarura kushtetuese dhe ligjore, pra kushtetuta ajo garanton pavarësinë funksionale, por nuk mundem me rregullorët Kuvendit me rregullu mënyrën e raportimit dhe në rast mos kalimit të raportit shkarkimin automatik të bordit apo drejtorit ekzekutiv apo çdo se quhet titullari kryesor atij institucioni. Duhet me ligj specifik, sepse është ligji specifik që e rregullon në institucion pavarur kushtetues apo në institucion pavarur ligjor, i cili raporton Kuvendit. Kemi pastaj institucione agjencie të tjera me dhjetra të cilat duhet rregullohen, por duhet të rregullohen me ligj specifik, jo në mënyrë uniforme me rregullohen në Kuvendit, sepse rregulloja e Kuvendit ka të bëjë me punën në Kuvendit, nuk ka të bëjë me punën e institucioneve të pavarura. Punën në organizimit dhe funksionimit të institucioneve dhe agjensive të pavarura e rregullon ligji specifik. Pra, me një rregullore të përgjithshëm për mënyrën se si funksionojmë në Kuvend, nuk mundem me rregullu mënyrën se si funksionon një institucion i pavarur kushtetues ose një institucion i pavarur ligjor ose një institucion tjetër i cili i raporton Kuvendit. Pra, duhet mos i ngatrojmë konceptet. Konceptet në këtë rast janë jashtëzakonisht të rëndësishme dhe të ruajmë balancat e pushteteve. Unë jam që me i rregullu çështjen e institucioneve të pavarura, sepse institucionet e pavarura kanë probleme dhe ne nuk ja aprovojmë, Kuvendi nuk ja aprovon raportet, ndërkohë që ata smërzitin hiç, vazhdojnë punën e vet. Edhe pse puna aty është e pasuksesshme, vazhdojnë ata punën e vet. Por këtë çështje ne duhet ta rregullojmë me ligje specifike, sepse secili prej këtyre institucioneve ka ligj specifik. Dhe nuk mundem me një rregullore të përgjithshme me përjashtu një ligj specifik, sepse dalim edhe kundër konceptit logjikës së funksionimit të ligjeve. Ligji specifik e prevalon ligjin e përgjithshëm. Në këtë rast, mendoj se duhet i kemi parasysh këto balanca dhe ne si LDK në parim e përkrajmë këtë rregullore, por të kushtëzuar këtë përkraje për të eliminu këto problematika. Pra, problematika e parë ka të bëjë me konferencën e kryetarëve, problematika e dytë ka të bëjë me shqyrtimin e ligjeve në 2 apo 3 lexime dhe kthimin e ligjeve kur Kuvendi erxon, problematika e tretë ka të bëjë me paragjykimin që u bëhet marrëveshjeve ndërkombëtare. Nuk mundet Kuvendi me i paragjykuar marrëveshjet ndërkombëtare, por Kuvendi gjykon dhe vendos si instancë finale për marrëveshjet ndërkombëtare. Dhe elementi i tretë, ndër të tjera, është institucionet e pavarura të cilat duhet trajtohen me ligje specifike, jo me rregullore të përgjithshme. Pra, në këto rrethana mendoj se ne duhet jemi të kujdesshëm në mënyrën se si mund ta disbalancojmë përfaqësimin politik në Kuvend, mund ta disbalancojmë vendimarrjen dhe praktikën legislative, mund ta disbalancojmë praktikat e marrëveshjeve ndërkombëtare dhe mund të ndërhyjmë të rrezikojmë institucionet e pavarura ligjore dhe kushtetuese. Faleminderit shumë, meqense i kam edhe 3 sekonda për përfundoj me kaq. Faleminderit. Faleminderit Arben. Sipas radhës ftoj përfaqësuesin e grupit parlamentar të PDK-s deputetin Hajdar Beqa. Alburin pasi deklarohen replik deputetja Albulena Aziu. Faleminderit shumë. Edhe njëherë në emër të komisionit, për faktin se fola në emër të komisionit, vetëm disa sqarime, sepse kur e dëgjova zotin Gashi duke folur, pata një përshtypje që e kemi hequr komplet kryesinë e Kuvendit. Besom çaq foli në atë mënyrë sa që mendova mos rastisht e kemi heq komplet kryesinë e Kuvendit. Kjo nuk qëndron. Ne kemi diskutuar kohë gjatë edhe në komision, edhe në grupet punuese. Mendoj që konferenca e kryetarëve që e keni në draftin këtu para jush, është një mekanizëm i mirë në të cilën shprehet vullneti politik i grupeve parlamentare përmes shefave të grupeve parlamentare. Dhe po, ka një dobësim të kompetencave të kryesisë dhe fuqizim të kompetencave të konferencës kryetarëve gjithsesi shefave të grupeve parlamentare. Por kjo nuk është diçka e keqe. Domethënë, përkundrazi, besoj që është e mirë, edhe sa i përket komplet të punës në rregullorën e Kuvendit. Përfaqësuesi i LDK-s, zoti Armend Zemaj, ka qenë mandatin e kaluar, ja tash erdhi, është mirë që të kontriboj edhe ai, për faktin se në vazhdimsi ne kemi diskutuar këto çështje në komision dhe asnjëherë nuk janë kundërshtuar nga zoti Zemaj, përkundrazi janë përkrahur. Edhe zoti Hotesh, shefi i grupit parlamentar, para si me thënë 3 jave, 2 jave në mbledhjen e kryesisë Kuvendit, ka jep mbështetjen për këtë rregullim.
Andaj unë nuk po i kuptoj kështu qëndrimet që po ndryshojnë brenda ditës apo brenda javës, për një mend. Unë pajtohem me disa prej çështjeve që ka të bëjnë me shqyrtimin e tretë projekt ligjeve. Këtu shkruan që bëhet me kërkesë propozuesit apo me kërkesë të komisionit, po, pajtohem plotësisht që kjo duhet hiqet. Nuk e di se kush e ka futur këtu për shkak se në një kohë ne si opozit mandatin e kaluar patëm bojkotu Kuvendin e Kosovës për shkak të demarkacionit të Zajednicës dhe pastaj dikush e ka parapar këtë nen, por besoj që kjo duhet hiqet në ndryshim. Faleminderit, Arben Gashi kundër replikë. Faleminderit i nderuar kryesues, veç sa për sqarim. Kuvendi në demokraci përfaqëson vullnetin e qytetarëve mbi bazën e votave. Tendenca e krijimit të konferencës së kryetarëve për të krijuar dominimin dhe hegemoninë e pakicës është e papranueshme. Nuk mundet me u kriju një trup kuvendore në cilën merr vendim pakica. Prishet ideja përfaqësimit demokratik. Prishet ideja përfaqësimit kushtetues. Në frymë edhe ngerm është kundër kushtetuese. Masi po doni me fol kështu. Në frymë edhe ngerm sepse kushtetuta e Kosovës nën kryetarët e Kuvendit i përfaqëson mbi bazën e forcës politike dhe etnike dhe përfaqëson po ashtu frymën dhe vullnetin politik. Krijimi i një trupe e cila përfaqëson pakicën politike, siç është konferenca e kryetarëve me kompetenca vendimorse, është antikushtetuese në frymë dhe ngerm, është e papranueshme demokratikisht dhe politikisht dhe është e papërkrahshme për LDK-s. Faleminderit. Faleminderit, jo s'ket të drejtë Albulen. Fjalën e ka deputeti Hajdar Beçaj, në emër të grupit parlamentar të PDK-s. Faleminderit i nderuar nën kryetari Kuvendit, nderuar ministra, nderuar kolegë deputet, të nderuar qytetarë. Do të flasë edhe në emër të grupit parlamentar Partisë Demokratike edhe si kryesuesi grupit punus për rregulloren. Të nderuar kolegë deputet, grupi punus për hartimin e rregullorës së Kuvendit, duke vepruar në pajtim me vendimin e Komisionit për Legjislacion të datës 17/10/2017 në përbërje Hajdar Beça kryesues, Korab Sejdeu antar, Albulena Axhiu pastaj Sami Kurteshi antar, Shkumbim Demalia antar, Bilal Sherifi antar, Barim Shabani nga 6+ antar dhe nga lista serbska Igor Simic antar. Kemi mbajtur disa takime dhe kena qenë unik në shumicën e rasteve. Ne nuk do të ndalemi se shumë sqarime i bëri edhe kryetarja komisionit realisht për ndryshimet që kanë ndodhur këtë rregullore. Grupi punus duke analizuar qëllimin e projekt rregullorës për mbajtjen, nevojën për këtë rregullore, rëndësinë e saj si dhe me qëllim të rritjes së efektivitetit të normimit dhe në favor të lehtësimit zbatimit saj në praktik dhe duke marrë për bazë gjykimin e gjykatës kushtetuese ka hartuar draft rregulloren që sot e kemi para vetes si deputet të Kuvendit Republikës Kosovës. Padyshim që është një version më i avancuar i rregullores në krahasim me rregulloren aktuale, ku kemi harmonizuar me dispozita kushtetuese dhe gjykimin e gjykatës kushtetuese, po ashtu ky draft avancon aspektin legislativ dhe mbikëqyrjes së Kuvendit, si dhe rolin e Kuvendit në çështjen e integrimeve evropiane. Duke mos u ndalur në secilin risi që ka ndodhur në këtë rregullore dhe u sqaruan edhe nga kolegë tjerë deputet antar të komisionit, që paraqet ky draft i rregullores, po ju njoftoj se kemi arritur të përafrojmë qëndrimet ndonse në secili grup në dispozitat saktuara nuk jemi pajtuar. Çështjet që kanë qenë të diskutuar dhe për cilat nuk kemi pasur pajtim të përgjithshëm ka qenë çështja konferencës kryetarëve, veç mas të përbërjes së saj, po ashtu tek neni 12 ku flitet për zgjedhjen e nënkryetarëve të Kuvendit ka qenë propozimi i grupit 6+ dhe i listës serbska që zgjedhja e nënkryetarëve nga radhët e komuniteteve tjera të bëhet në pako. Arsyeja që nuk është përkrahur nga komisioni dhe nga grupi punus ka qenë se kemi vlerësuar se mund të bim ndesh me dispozitat e kushtetutës, por që në mes të dy leximeve do të adresojmë seriozisht këtë çështje dhe do ta përkrahim në harmonizim edhe me kushtetutën e vendit. Në takim kem pas edhe çështje diskutuese që vlen të theksohet që nuk jemi pajtuar, po realisht me votë që kena marrë vendime ka qenë edhe të marrëveshjet ndërkombëtare, realisht
pajtohemi që tha dhe zoti Gashi, nuk është mirë t'i paragjykojmë, ato e në kategori kushtetuse, kushtetuta e sqaron shumë mirë dhe drejt kush mundet me nënshkru në emën të Republikës Kosovës marrëveshje, pas nënshkrimit ne duhet atër t'i ratifikojmë në Kuvendin e Republikës Kosovës. Dhe ajo ka qenë aty nuk kemi pas një unitet si komision, me gjithat i ka marrë votat komision atë formë, por në konsideroj që mes dy leximeve kemi mundësi ta bëjmë edhe këtë çështje ta ndryshojmë në harmonizim edhe me kushtetutën. Në takimin e mbajtur me 14, 15 dhe 16 do të të shkurt, kemi vendosur të punojmë si komision në përbërjet plot, sepse njerë kem punu si grup, pastaj kemi majtë edhe 3 ditë si lloj punëtërie në Kuvendin e Republikës Kosovës, ku kem punu gjithë komisioni dhe gjithë antarë nga gjitha subjektet politike, ty përfshi edhe lidhjen demokratike, edhe partinë demokratike, edhe vetëvendosjen, edhe OKEN, edhe listën serbska, edhe nismen për Kosovën, edhe 6+, kemi dhonë kontribut në vazhdimsi dhe i falenderoj gjithë, sepse kemi bërë punën, konsideroj që kemi bërë një punë të mirë, edhe kemi respektu në përpikri planin e veprimit që kem pas edhe si grup punus, edhe si komision për legislacion. Do thot ne kemi dhonë kontributin tonë në takimet që i kemi pas, konsideroj që në këtë fazë edhe në emën Partisë Demokratike, po edhe si kryesues i grupit punus duhet ta përkrahemi në parim rregullorën, kurse mes dy leximeve duhet ta japim kontributin tonë edhe si deputet edhe si grupe parlamentare. Ne kemi pas takime, unë si kryesues i grupit punus kemi pas takime edhe me shefat e grupe, kur na ka ftu kryetari i parlamentit zoti Veseli, në atë kohë ka qenë një proces shumë transparent. Na ka kërkuar që t'ja dërgojmë draft rregullorën, ja kemë dërguar gjitha grupet parlamentare, kanë pas një afat kohor gjitha grupet parlamentare t'i japin kontributet e veta, kanë qenë gjithë shefat e grupeve në ato takime, e kanë pas kohën kur i japin kontributin, nuk do të thotë që s'mund ta japin prap tash mes dy leximeve. Ne u përmendën disa, ne nuk i kemi he kompetenca kërkujt, të konferencja kryetarëve, realisht kryesia Kuvendit i ka kompetencat kushtetuese dhe ne nuk mundem me rregullore me ja lëviz kompetencat, edhe ne kemi po që është rëndësishme dhe është një avancim me pas konferencë kryetarëve, do të thotë pa i prek kompetencat e kryesisë Kuvendit dhe mendoj që është një avancim në këtë rregullore. U përmandën këtu do të thotë si çështje 3 diskutime realisht, konferenca kryetarëve, leximi i tretë dhe marrëveshjet ndërkombëtare. Unë mendoj të leximi i tretë ka mundësi me bu ndryshime, te konferenca kryetarëve mendoj që është mirë, nuk preken kompetencat e kushtetuese, te marrëveshjet ndërkombëtare mendoj që duhet mbetet siç ka qenë rregulloren e vjetër, po megjithatë edhe si deputet, edhe si grup punues, edhe si antar i komisionit, po dhe si Parti Demokratike, do të japim kontributin ton mes dy leximeve. Andaj, unë mendoj se çështja e rregullores ka qenë shumë gjatë që 3 legislatura, e treta legislaturë jemi që po punojmë me ndryshimin e rregullores, është mirë të kemi qëndrim edhe politik, sepse me kalu rregulloria na duhen 80 vota, pa një konsensus politik të gjitha subjekte në këtë rast apo grupe parlamentare, ne dim që nuk mund të kalon rregulloria punës Kuvendit, andaj konsideroj që nëse ka vullnet politik, edhe me të vërtet ato deklarime që po bëhen që jemi për me bu një rregullore të re, atëherë sot ju thras që ta votoni këtë draft rregullore, ta votojmë edhe mes dy leximeve ta japim kontributin. Ne kemi me qenë transparent, edhe mes dy leximeve kemi qenë të hapur edhe për shoqëri civile, edhe për palë tjera të interesit, cilat janë të interesuar me dhon kontribut. Në vazhdimsi kemi pas propozime edhe nga jashtë, edhe nga brenda, do të thotë po flase për plotësim ndryshimin këtë rregullore, edhe sot kanë ardhur propozime të reja, por mendoj që duhet të respektojmë procedurat, andaj kërkoj nga ju zoti kryesues që sot kjo çështje të deputet të folin nëse duhet edhe herë shefat e grupit, po konsideroj që sot duhet votohet parim rregulloria. Faleminderit. Faleminderit në emër të grupit parlamentar vetëvendosje, deputeti Albulena Xhiu. Disa çështje, por shumë të tjera do t'i thot zoti Sami Kurteshi, sepse tash së fundi ka qenë intensivisht i kyqur në grupet punuese të kësaj rregulloreje.
edhe njëherë sa I përket çështjes që e ngriti zoti Gashi, për të dalë pastaj te çështje tjera. Qëllimisht po e përmend emrin për shkak se është e rëndësishme që të adresohet kjo. Subjektet politike e drejtojnë Kuvendin sipas veje zoti Gashi. Dhe të gjitha subjektet politike duhet ta kenë një organ ku koordinohen. Nuk mund subjekte politike vetëm se I ka 10%, apo I ka 12%, a I ka 6%, kjo është diskriminim. Dhe ku në Kuvendin e Republikës Kosovës. Tjetra, edhe Arbeni, por... Albulen, na po kërkojmë deklarimet e grupeve parlamentare, këto janë të rëndësishme, po për debat, për diskutim. Tani ne jepni vetëm deklarimet në për grupeve parlamentare, pastaj vazhdojmë. Të mos më ndërhyni për shkak se nuk po dal jashtë rendi ditës, pikrisht për temën që diskutuam tani. Pra Kuveta, edhe Arbeni, por edhe LDK-ja si opozit, do duhej që të ishin të interesuar që opozita ta kishte hapësirën e vetë në Kuvendin e Republikës Kosovës, në organet e këtij kuvendi, përfshirë këtu edhe komunitetet tjera të cilat janë të përfaqësuara në kuvend. Dhe ky ndryshim edhe njëherë po e them nuk është kundër kushtetues, nuk është kundër kushtetues, e kemi trajtuar shumë në Komision për Legjislacion, mund të jetë kundër kushtetues vetëm në mendjen e zotit Arben Gashi. Edhe disa çështje tjera, sa I përket rregullorës, ne si grup parlamentar kemi tentuar gjatë grupeve punuse që të heqim privilegjet e deputetëve, sepse ka pasur një tendencë që privilegjet për deputetët në ligjin për të drejtat dhe përgjegjësitë e deputetit të parashihen rregullorën e punës, të kontrabandohen disi, por ne kemi refuzuar sepse kemi thënë që nëse privilegjet parashihen në këtë draft rregullore ne nuk mund ta përkrahim. Prandaj edhe mirë kanë bërë grupi punus dhe komisioni që e kanë tërhequr. Unë kërkoj që të parashihet një mekanizëm ku I bën përgjegjës ministrat para deputetëve, sidomos në kohën e pyetjeve parlamentare, por po ashtu edhe në thirrjet që I bëhen nga komisionet parlamentare. Unë përmenda te plani punës ka raste të shumta kur ministrat pa asnjë arsyetim refuzojnë që të shkojnë në mbledhjet e komisioneve parlamentare, por po ashtu as 50% e pyetjeve që I parashtrojnë deputetët për brenda seancave parlamentare nuk marrin përgjigje nga ministrat për shkak se refuzojnë që të vinë në seancë. Pra mendoj që duhet të ketë një sankcion a tërheqje vërejtjes publike, sepse kemi parë edhe vende tjera, por s'mund ta gjesh një vend si Kosova ku ministrat nuk I japin llogari Kuvendit. Jemi rasti veçantë edhe në këtë drejtim, dhe sigurisht që kjo duhet parashihet në ndryshimet e ardhshme. Po ashtu, sa I përket shkeljeve që ndodhin në këtë kuvend, shkeljeve të rregullorës, por edhe fyerjeve dhe sharjeve apo që I bëhen deputetëve nga udhëheci I seancës parlamentare, gjithsesi nga kryetari I parlamentit. Kemi raste të shumta kur ndonse bëhen shkelje të shumta në këtë kuvend, ndonse fyhen deputetët, pikrisht nga kryetari I kuvendit, ende nuk është marrë asnjë përgjegjësi ndaj atyre që po e shkelin rregullorën e kuvendit. Kryetari I kuvendit do duhet të ishte shembull I respektimit të deputetit, por edhe respektimit të rregullorës punës kuvendit. Dhe ne kemi parë këtu që Kadri Veseli ka fyer, kërcënuar vazhdimisht deputetët e kuvendit me tekst veçantë të lëvizjes vetëvendosje, por që asnjëherë nuk ka dhënë përgjegjësi. Po ashtu, ne konsiderojmë që Komisioni për Buxhet do duhet I takonte opozitës, me qenë se qeveria udhëheq me Ministrinë e Financave, është tepër e rëndësishme që ky komision të drejtohet nga opozita. Janë këto disa nga çështjet tona të cilat ne do si shndrojmë në amendamente, por po ashtu edhe njëherë po e theksoj faktin që zoti Sami Kurteshi ka edhe çështje tjera që nëse kjo rregullore merr miratimin e deputetëve të kuvendit, atëherë ne menjëherë do t'i procedojmë amendamentet. Dhe nëse amendamentet tona nuk përkrahen nga deputetët e kuvendit, natyrisht që pastaj në shqyrtim dytë votra jonë do të ndryshojë. Faleminderit. Faleminderit për replike, ka kërkuar fjalën deputeti Arben Gashi. Urdhra Arben. Në fakt nuk jam interesuar me bërë shumë replikë, sa jam interesuar me bërë një sqarim çka konsiderohet subjekt politik në kuvend dhe si e rregullon Kushtetuta e Kosovës. Nuk mund të lejojmë në princip si Lidhja Demokratike e Kosovës që subjektet politike në kuvend me udhëheq kuvendin. Në kuvend
përcaktohet me kushtetut se kush dhe si drejtohet kuvendi. Çka nënkupton subjekt politik? Subjekt politik nënkupton grup, nënkupton parti ose nism e cila ka garuar zgjedhje. Dhe ajo mund të pas 1 ose 2 deputet dhe me marrë vendim në emër të kuvendit nuk mundet. Kushtetuta e Kosovës e rregullon shumë qartë mënyrën se si udhëhiqet kuvendi. Dhe thot, kryetarin apo kryetarin e kuvendit të propozon grupi më i madh parlamentar i dalur nga zgjedhjet. Po ashtu nën kryetarin e parë, nën kryetarin e dytë apo nën kryetarin e dytë e propozon grupi i dytë, nën kryetarin e tretë grupi i tretë, nën kryetarin e katërt komuniteti serb, nën kryetarin e pestë komunitete tjera me rotacion. Dhe gjithë tas bashku përbojnë kryesinë e kuvendit. Po kjo është kryesia e kuvendit. Nëse tentohet me një akt tjetër matul se kushtetuta, me ndryshu përbomjen politike të kuvendit, unë personalisht dhe LDK-ja konsiderojmë që është antikushtetuese. Kështu është mënyra si e shohim na dhe nëse dikush tjetër është ndryshe, le ta çon gjykatë kushtetuese dhe të le të gjykon. Interpretimi jonë është interpretim autentik i LDK-s dhe mënyra se si na e vlerësojmë. Nuk mundemi me leju që pakica politike në kuvend me udhëheq kuvendin. Është ABC-ja e demokracisë dhe e frymës tonë kushtetuese. Pra, ne nëse jemi sot në opozitë jemi më të vegjël, duhet punojmë që të bëhemi më të mëdhej dhe ne pastaj mbi bazën e përkrahjes qytetare ta udhëheqim kuvendin dhe jo ta udhëheqim kuvendin duke qenë pakicë. Kështu, është shumë e thjeshtë. Ne jemi me urrit me u bë shumicë dhe pastaj me udhëheq. Faleminderit. Në emër të grupit parlamentar deputetëve të pavarur, kush e do fjalën? Dardan Sejdiu. Nderuari kryesues, të nderuar deputet, tashmë është e qartë që Kuvendi i Republikës Kosovës ka funksionuar me një rregullore të miratuar dikun me 29 prill të vitit 2010 dhe kjo rregullore nuk ka ndryshuar asnjëherë. Edhe pse rregulloret për funksionimin e kuvendit ishin dashur të nështrohen dinamikave të kuvendit, sepse praktika e cila krijohet në kuvend e një rregullore nuk ndryshohet e bën këtë çështje kogja statike. Ne si grupi deputetëve të pavarur këtë rregullore do ta përkrahim në lexim të parë për disa arsye që do i shtjelloj më herët, më vonë, por gjithashtu do të parashtrojmë edhe amandamente që ndërlidhen me një funksionim sa më të mirë të kuvendit. Besojmë shumë që pozitive në këtë rregullore është se seanca e jashtëzakonshme më në fund është arritë të përcaktohet koha minimale dhe maksimale kur do duhet të mblidhej kuvendi. Ajo që kisha dashur diskutoj është çështja e nënshkrimeve. Ndonse mund duket teknike, besoj që është tepër e rëndësishme. Nëse një deputet kërkon që të mbahet seanca e jashtëzakonshme me 1/3 e deputetëve, e kur ndonjë deputet që e përkrah këtë iniciativë nuk është në Kosovë, atëherë seanca nuk mund thirret pa te. Mendoj që zgjidhja duhet të jetë nënshkrimi digjital. Mendoj që kjo është një çështje që mund ta marrim dhe do të lehtësonte shumë më shumë ecjen përpara. Nënshkrimi digjital tashmë është një diçka që përdoret edhe prej institucioneve e korporatave në mënyrë të rregullt dhe mendoj që nuk ka asnjë telash nëse një gjë të tillë dhe aplikojmë edhe në kuvend të Kosovës. Besoj që kjo çështje do të lehtësonte thirrjen e seancave të jashtëzakonshme. Gjithashtu pozitive në këtë rregullore është edhe kategorizimi i projektligjeve që shërdohen me procedurë të përshpejtuar. Konsideroj se jo për çdo gjë qeveria mund të iniciojë e të shtyjë përpara projektligje me procedurë të përshpejtuar, për shembull ligjin për buxhetin. Jo, nuk duhet lejojmë që ligji për buxhetin të ecë me procedurë të përshpejtuar. Gjithashtu besojmë që pozitive është edhe koha për deklaratat e deputetëve dhe grupeve parlamentare, e cila është rritë për 10 minuta dhe mendoj që kjo është një gjë cilësore. Për mua si ekonomist edhe për grupin tonë parlamentar, vlerësojmë gjithashtu lart amandamentin 73 dhe 74, që shqyrtimi projektligjit për buxhetin vjetor të bëhet me procedurë të veçantë nga projektligjet e tjera. Dhe vlerësojmë që shqyrtimi i buxhetit të bëhet edhe në të gjitha komisionet parlamentare. Mendoj që këto dy amandamente janë gjëra pozitive në këtë rregullore. Gjithashtu është mirë që rregulloria e re e definon qartë nocionin e prezencës, kvorumit dhe votimit. Dhe kjo është një hap përpara. Me këtë rregullore vlerësojmë që është rregulluar edhe çështja e kohës për pyetjet parlamentare,
e kështu duke i dhënë mundësinë deputetit që të mbyll diskutimin rreth çështjes së ngritur. Deri me tash këtë e ka bë ministri, mendojmë që është në rregull që ai që ka inicuar një çështje ai edhe të përmbyll këtë çështje. Normalisht që rregulloria gjithashtu i trajton procedurat e raportimit dhe trajtimit të raporteve nga institucionet e pavarura. Deri më tash këto raporte nga institucionet e pavarura kanë qenë thjesht një dokument i cili është na sjell dhe nuk kemi pas mundësi të trajtojmë në mënyrë të duhur. Ajo për cilën do doja të diskutoja është konferenca e kryetarëve. Në nenin 67 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës, konkretisht paragrafi 6 thuhet se kryetarët dhe nënkryetarët formojnë kryesinë e Kuvendit dhe kryesia është përgjegjëse për funksionimin administrativ të Kuvendit në mënyrën e përcaktuar me rregulloren e punës së Kuvendit. Pra me rregulloren e vjetër, konkretisht me nenin 15, kryesia Kuvendit ka përcaktuar çdo gjë në lidhje me punën e Kuvendit, ndërsa me rregulloren e re, kjo kompetencë hiqet dhe vendoset te një organ që quhet Konferenca e Kryetarëve, përkatësisht nenin 21 kësaj rregullore të re. Ky organ duhet shohim në aspektin kushtetues se si trajtohet. A bie ndesh me nenin 67 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës dhe nëse bie ndesh, atëherë të sigurohemi që ky trup të mos, si më thot, mos ketë kësaj lloj implikimesh. Unë nuk kam dhe grupi jonë parlamentar nuk ka asgjë kundër një konferencë të kryetarëve, por se duhet jemi të sigurt e po besoj shumë edhe të sakt në ndërtimin e këtij trupi, nëse duam të ndërtojmë një trup të tillë me shefat grupeve parlamentare, e që kjo mos tjetë ndesh me Kushtetutën e Republikës Kosovës. Grupi deputetëve të pavarur në lexim të dytë do sjell amandamente lidhje me rregulloren e re. Për momentin ne jemi në përkrahje të kësaj rregullore. Faleminderit, grupi parlamentar Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, deputeti Shkumbin Demaliaj. Urdhëro. Faleminderit, nën kryetar, duke dashur të mundohem të mos i përsëris kolegët e Komisionit për Legjislacion, që kemi punu bashkë në grupet punuesve lidhur me rregulloren. Neve e dim se funksionojmë me një rregullore që vetë kryesia dhe Kuvendi në legislaturat e kalume kanë parapo se duhet kënë ndryshim për shkak funksionimit më të mirë të Kuvendit. Mirë po, edhe në grupin punues neve kem pas një konsenzus për me pru këtë rregullore dhe këtu. Kanë punu në 2 legislaturat grupe punuese të deputetëve, por nuk kanë mujtë mu trajtu shkaqet dijen. Ka plot 7 vite, po him për vitin e 8 që tentohet për ndryshimin e rregullores Kuvendit dhe me këtë propozim që e kemi pru tani, shihet fare mirë se ku janë problemet që kundërshtohen në këtë rast edhe nga grupet parlamentare, po edhe nga deputetët. Pjesëmarrja në sot e deputetëve lidhur me debatin për rregulloren e punës Kuvendit po shihet shumë më ulët. Përfaqësues të grupeve parlamentare deri me tani janë paraqit vetëm 9 deputet që dëshirojnë ta marrin fjalën për shkak se po shihet se nuk i kanë vu kujdes shumë çështjes së rregullores që i përcakton gjithë fushveprimin e tyre. Kur flasim për konferencën e kryetarëve, neve kem pas një konsenzus këtu se deri me tani veprimet e kryesisë së Kuvendit kanë qenë diskriminuese në raport me subjektet dhe grupet parlamentare në Kuvend. Është e vërtetë se konferenca e kryetarëve nuk vendos. Mirë po të shkojnë shefat e grupeve parlamentare, subjekteve politike në takimet e kryesisë dhe të shfrytëzohen në mënyrë statike vetëm sa për pjesëmarrje, kjo nuk ka qenë adekuate. E them këtë për shkak se neve kemi grupe parlamentare në Kuvendin e Kosovës që kanë 11 dhe 12 deputet, po nuk kanë anëtar të kryesisë, as nën kryetar. Po zoti kryesues, po çfarë po i rrudh krah, po kemi grup parlamentar që ka 6 deputet dhe ka anëtar kryesie. Atëherë a është diskriminuese kjo? Pse mos t'i jepet mundësia edhe Pse mos t'i jepet mundësia dhe shefave të grupeve që përfaqësojnë subjektet politike në takimet e kryesisë pa drejt vote që të mos kenë këtë konferencë kryetarëve. Nuk vendosin konferenca e kryetarëve, por vendos kryesia dhe as pak nuk zbehet
në një gjarë të shtati Kushtetutës Republikës Kosovës. Kemi shqyrtu gjatë grupe oponuese në Komision për Legjislacion dhe shumë elemente tjera. Kanë qenë propozimet, mekanizmat tjera dhe ndërkombëtar që ndihmojnë punën e Kuvendit dhe bashkëpunojnë me komisionet ndryshme parlamentare, në këtë rast edhe me Komisionin për Legjislacion, jo të kontrabandohet ligji apo përgjegjësia e deputetëve dhe privilegjet rregullore, po komplet ligji për të drejtat dhe përgjegjësitë e deputetit, me qenë se përfshihet për çështjet e deputetëve të futet në rregulloren e re. Mirë, po kjo gjë nuk ka ndodhur sepse unanimisht e kemi pas si komision që kjo të tërhiqet nga rregulloria. Lidhur me shumë çështje tjera, me këtë rregullore ende nuk po i rregullojmë gjitha çështjet për shkak se ka pas ndërhyrje të interpretimit të gjykatës kushtetuese lidhur me shumë elementë që pengojnë edhe fushveprimin e deputetëve të Kuvendit, lidhur edhe me imunitetin, edhe për pensionet suplementare dhe lidhur me shumë çështje tjera për shkak të një interpretimi që ka bo me akt gjykim gjykata kushtetuese lidhur me këtë çështje, dhe aty direkt është prek kushtetuta, sepse Kushtetuta e Republikës së Kosovës ju jep imunitet deputetëve. Mirë, po lidhur me gjithë këtë konsenzus që kemi pasur të përbashkët ne, duke përfshi kohëve të fundit për shkak se në grupin punues që kemi pas një trajtim shumë serioz, nuk ka marrë pjesë Lidhja Demokratike e Kosovës për shkak se zoti Korab Sejdi ka pas udhtim në Amerikë, zoti Gashi pasi e kemi pas afër dëgjimit publik projekt rregullor, ka ardhur me disa kundërshtime, asnjëri nga këta dy deputet nuk e kanë trajtuar këtë çështje dhe nuk kanë mujt për me vendosë qëndrimin e grupit parlamentar të LDK-s. Edhe në aspektin procedural, sa kemi punu në grup, besoj se me një po më vjen mirë që në parim edhe të kurzuar për krahin këtë çështje për me kalu në lexim dytë. Unë besoj se mbrana kësaj kohë sa është projekt rregullor janë shqyrtim, këta do t'japin kontributin, por edhe gjithë deputetet lidhur me mundësinë e shkuarjes drejt edhe finalizimit që të votohet me 2/3. Ka element tjerë kushtetues mbrana kësaj projekt rregullore që duhet jenë mbrana saj, mirë, po me qenë se kjo projekt rregullore për me kalu dhe mu finalizu dhe mu votu duhet të ketë 2/3 të Kuvendit, është mirë që gjitha grupet e deputetëve, po edhe neve si aleancë, po edhe përfaqësues të komuniteteve, gjitha kërkesat e tyne për mi fut këtë rregullore, ato ku bin ndesh me parimet kushtetuese, me normat kushtetuese, është mirë me qenë se janë 2/3, edhe ato ndryshime kushtetuese që e plotësojnë këto kritere për me qenë rregullore t'i bojmë paraprakisht, me qenë se duhet 2/3 për me ndryshu edhe ndonjë end kushtetutës, paraprakisht t'i votojmë edhe ato ndryshime, po edhe rregulloren, edhe mos nxjerrimi edhe t'i përshfaqim në të ardhmen ato elemente se jo nuk po lejon kushtetuta ose një akt gjykimi gjykatës kushtetuese lidhur me një çështje. Neve mund të bojmë ndryshimet kushtetuese, ato t'i inkorporojmë në rregullore, edhe rregulloren ta votojmë bashkë me ndryshimet. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shkumbin mos më ta kanë të flas gjatë s'pako jo prej këtu, po sa për një sqarim për fatësimin e kryesinë e Kuvendit është kushtetues. Unë është e rregulluar me nenin 67. Ju të gjithë po thani që keni një konsenzus, po këtu duket që s'keni, kam fjalën për grupet parlamentare. E dyta, keni propozuar një kategori e cila do të marrë kompetenca kushtetuese, jo të kryesisë Kuvendit, sepse kushtetuta përcakton si mekanizëm që administron, po lexoni pikën 67 nenit 67 kushtetutës dhe do të vreni që konferenca e kryetarëve merr kompetencat e kryetarit Kuvendit, po në një nen më lart ju ato kompetenca janë edhe kryetarit. Po kjo është pjesë cilën duhet ta diskutojmë me tutje, po qartësisht mekanizëm kundër kushtetues. Jap fjalën përfaqësuesit grupit parlamentar Lista Serbe, deputetit Igor Simić. Hvala predsjedavajući. Poslanička grupa Liste Srpske je razmatrala ovaj nacrt poslovnika i lično sam bio član radne grupe koja je analizirala novi predlog poslovnika. Sam poslovnik, ovakav kakav je predložen, zahteva određene izmene i ja očekujem da će svi
znači da kažem svi poslanici i sve parlamentarne grupe imati svoje odgovarajuće predloge kako bi ovaj poslovnik učinili bolji. Novi poslanik je potreban ovom parlamentu, pre svega zato što će rešiti neke probleme koje smo imali u prošlosti kada se tiče funkcionisanja samog parlamenta. Poslovnik ćemo podržati u načelu, ali će Srpska lista imati amandmane na ovaj predlog i ukratko ću sada u ime svoje poslaničke grupe predstaviti neke od predloga. Ono što predstavlja jedan od nedostataka ovog nacrta jeste da po prvi put Poslovnik ne sadrži definisano koji su skupštinski odbori, osim da Skupština ima stalne i funkcionalne odbore, iako je to, na primjer, ustavna kategorija propisana članom 78 Ustava. Takođe, neverovatno je da to bude deo Ustava, a da se na 130 stranica novog Poslovnika ne nalazi. U prethodnom Poslovniku ovo pitanje je vrlo jasno definisano i u članu 69 je jasno rečeno. Skupština Kosova imenuje stalne, funkcionalne i ad hoc komisije. Komisije predstavljaju politički sastav Skupštine. Član 69 stav 3. Stalne komisije su Komisija za budžet i financije, Komisija za prava i interese zajednice i povratak, Komisija za zakonodavstvo i sudska pitanja, Komisija za evropske integracije. Druga stvar, isto tako naši predlozi će se odnositi i na funkcionisanje same Skupštine, a kroz poštovanje prava na upotrebu srpskog jezika kao službenog jezika u skladu sa Ustavom. Ne znam da li je kolegama poslanicima to poznato, ali najveći broj materijala koje dobijamo za rad u odborima ili na sednicama Skupštine, a šalju ih institucije, ne dobijamo ih na srpskom jeziku, a o njima moramo da se izjasnimo ili za njih da glasamo, što je kršenje osnovnih prava koje garantuje i sam Ustav. Kad smo kod jezika, moram da napomenem i da je ovaj predlog Poslovnika o radu, kao i veliki broj zakona, ima ogromne manjkavosti kada je u pitanju prevod na srpski jezik. Daću jedan konkretan primer. U nacrtu Poslovnika član 16 stav 6 na srpskom jeziku piše da će predsjednik Skupštine u saradnji sa šefovima parlamentarnih grupa imenovati privremenu delegaciju Skupštine koja će predstavljati Kosovo, a u engleskoj i albanskoj verziji stoji da će delegacija predstavljati Skupštinu, što verujem da je primerenije i da je ono što je želeo sam pisac da kaže. Što se tiče izbora potpredsjednika Skupštine, naš predlog će definisati način na koji se biraju potpredsjednici iz redova srpske zajednice. Kada su u pitanju ostale nevećinske zajednice, ostavljam kolegama da one same daju svoj predlog. Naš stav će biti da kao što se biraju i predstavnici većinskog naroda, odnosno da politička partija koja predstavlja Srbe u Skupštini Kosova sa najvećim brojem osvojenih glasova, odnosno mandata, daje kandidata za potpredsjednika Skupštine. Takođe, kod izbora vlade, posebno ministara iz srpske zajednice ili pozicije u različitim institucijama koje pripadaju srpskoj zajednici, a o kojima se izjašnjava ova Skupština, naš predlog će se odnositi na to da kandidati moraju imati podršku većine poslanika srpske zajednice. U protivnom, oni neće imati legitimitet za rad. Takođe, ono što je vrlo značajno i potrebno definisati, zastupljenost svih predstavnika nevećinskih zajednica među civilnim službenicima Skupštine, jer je to vrlo bitno pitanje, smatramo da mora biti definisano Poslovnikom. Još jednom ću ponoviti, u načelu Srpska lista podržava ovaj nacrt Poslovnika, ali će kroz rad u samim odborima dati ove amandmane. Hvala. Faleminderit. Në emër të grupit parlamentar Nisma, deputeti Bilal Sherifi. Faleminderit kryesues, të nderuar kolegë, të nderuar qytetarë. Sot jemi duke debatuar për plotësim ndryshimin e rregullores, sepse Kuvendi ka një rregullore, u tha këtu, funksionon me bazën e një rregullore, edhe pse ajo është miratuar qysh në vitin 2010, po megjithatë është bartë në çdo legislaturë rregulloria si e tillë për faktin se s'kemi arrit apo s'kan arritur deputetët e legislaturave të kaluara që gjejnë të arrijnë pajtueshmëri për ndryshimet të cilat gjatë rrugës janë vrejtë se ka mangësi apo ka nevojë për të ndryshuar. Domthonë jemi në këtë pikë, mos krijohet përshtypja që Kuvendi fare s'ka rregullore dhe dikush po don dhe dikush nuk po don fare me vënë një rregullore. Jemi te faza në cilën duhet të përcaktohemi, dëshirojmë të bëjmë një ndryshim cilësor në mënyrën e menaxhimit, administrimit, funksionimit të Kuvendit, apo dëshirojmë të mbetemi
në mënyrën e vjetër përmes cilës e cila ka qenë e rregulluar përmes rregullores që aktualisht është fuqi. Cilat janë ndryshimet, cilat janë para pa në këto ndryshime? Ndryshimi real, substancial, cilësor është krijimi i një mekanizmi që përthu trupe përmes cilës nuk do t'i mirëshin kompetenca si që përthuat kryesisë Kuvendit, por do të përfshiheshin vetëm në një çështje kryetarët e grupeve parlamentare. Pra, konferenca e kryetarëve nuk ndërhyn në kompetencën kushtetuese, s'paku nga këndvështrimi im edhe i nismës të kryesisë, sepse bëhet fjalë vetëm për një çështje, që ka të bëjë me rendin e ditës, thirrjen e seancave dhe rendin e ditës të seancave plenare. Nuk ndërhyn në asnjë çështje të cilat kryesisë Kuvendit ja ngarkon kushtetuta, tani mo edhe u thanë edhe ne 67.6, pas e pjesa e kompetencave të kryetarit. Pra, nëse lexojmë me vëmendje, atë nën dikush e sheh që po i merret një kompetencë, dikush, unë për shembull nuk e shoh që po i merret në një kompetencë, sepse aty shkruan që kryetari dhe nën kryetarit e përbën kryesin, se cilët kanë përgjegjësi për të administruar me Kuvendin në bazë të rregullores të miratuar nga Kuvendi. Në aty asgjë më shumë nuk thuhet më tani. Tash varet si duam ta shohim. Nëse duam ta shohim që edhe mbledhja seanca, thirrja e seancave, përcaktimi i rendin ditës hyn te administrimi i seancave, atë mund të i Kuvendit mund të themi që po ja marrim një kompetencë, por s'paku unë nuk e shoh që nga 100 kompetenca që i ka ushtruar deri më tani kryesia, debati për seancat, për rendin e ditës seancave, për mënyrën e udhëheqjes seancave nuk hyn në kategorinë për të cilën u fol më tani. Kryetarët e grupeve nuk do të dalin ta udhëheqin seancën. Ajo mbetet kompetencë kryetarit dhe nën kryetarëve, pra kurse është kryetari e udhëheq njëri nga kryetarë. Kryetarët e grupeve parlamentare nuk do të nuk do të vendosin për çështje administrative siç janë buxheti, siç janë i Kuvendit, siç janë mënyra organizimit e strukturimit të Kuvendit, pra ato nuk janë. Pra, bëhet fjalë vetëm për një çështje që ka të bëjë me thirrjen e seancave, mënyrën e thirrjes së seancave, rendi i ditës së seancave, që të jemi qartë se u kriju, s'paku unë krijuar përshtypjen që këtu po bëhet fjalë për suspendim të kryesisë. Nëse e keni lexuar me vëmendje, aty shihet mirë që kryetarët e grupeve parlamentare madje as nuk do ta përcaktojnë përmes votës, nuk do të kenë fuqi mbivotuese asnjë, edhe nëse bën ajo që u tha këtu se mund pakica të mbivotoj shumica, ata nuk do të kenë fare mandat për të vendosur nëse nuk ka pajtueshmëri të plotë. Nëse nuk ka tazom, pajtueshmëri mes kryetarëve të grupeve, çështja e bartë të seancës. Edhe në seancë pastaj vendoset për një çështje për cilën në mbledhjet kryetarëve të grupeve kryetarët e grupeve nuk kanë arritur të gjejnë pajtueshmëri. Pra, më shumë do ta kisha pa, apo s'paku edhe kam pa deri më tani këtë çështje si përfshirje në kryetarët e grupeve të përfshihen në vendimmarrje cilësore të përgatitjes së seancave, sesa me qëllim të përjashtimit nën kryetarëve. E dim që kështu është i rregulluar me Kushtetutë Kuvendi i Kosovës, e dim që kryesia e Kuvendit përfaqëson balancat politike dhe etnike, i dim këto. Pra, ky mekanizëm që është parapar në këtë projekt rregullorin të ndryshime, që të mos e përsëris veten, më shumë ka të bëjë me dhënien zë të deputetëve përmes grupeve parlamentare, të shumicës deputetëve, të gjithë deputetëve përmes grupeve, përkatësisht përmes kryetarëve të grupeve, sesa tendenca për të përfshirë në çështjet e administrimit. Administrimi mbetet ashtu siç e thot kushtetuta dhe rregulloria. Tash
u përqendrova më shumë te kjo çështje sepse besoj që kjo e bën atë kapërcimin, atë ndryshimin do ta quaja pak më cilësor në raport me rregulloren e vjetër. Tjerat janë gjëra të mira, ka ndryshime të mira, të cilat fuqizojnë instrumentet e kontrollit parlamentar ndaj qeverisë, ndihmojnë në mbarvajtjen e kuvendit, janë qartësuar disa gjëra për cilat kemi shpesh herë është secili kemi dhënë vetes drejt të akuzojmë qoftë kryesuesin, qoftë kryetarin se po e shkelin rregulloren, pastaj kryetari apo kryesuesi shpesh herë kanë ndërhyrë në fjalim të deputetëve duke akuzuar se po shkelin rregulloren. Pra, ideja ka qenë që në rrugës sipër të përmirësojmë gjërat për cilat kemi pas secili nga ne kemi pas nga një ide se çka është kushtetuese, çka nuk është, çka është konform rregullorës dhe çka nuk është konform rregullorës. Gjithashtu, me që kam qenë antar i komisionit, po i them edhe disa fjalë rreth disa çështje që kanë ngritë kolegë nga komuniteti serb, përkatësisht disa serbe, dhe që nuk u tha këtu, dhe komunitete tjera rreth mënyrës së zgjedhjes nënkretarëve nga ana tyre. Aty do të kemi, aty kam dilema edhe unë, kam vështirësi edhe unë të pranoj në tërësi propozimet e tyre, por nëse nuk arrim gjejmë një pajtueshmëri, konsensus, siç thuhet, edhe me ata, edhe me Lidhjen Demokratike të Kosovës, e cila kohëve të fundit edhe e bëri qartë edhe në seancë është kundër atij ndryshimi, mendoj që edhe kjo rregullore apo edhe ky tentim për të ndryshuar rregulloren do të ketë fatin e njëjtë të tentimeve paraprakë, të cilat nduket me sa diu nuk kanë arritur të vinë as në seancë. Kjo spaku ka arritur të vinë në seancë në leximtar, nëse nuk do të ketë pajtueshmëri politike për të pa të gjithë bashku të ecim në drejtim të përmirësimit të rregullorës, atëherë do të mbetet leximtar, nëse vjen lexim dytë do të rrezohet. Kjo e tëra është, por hajde ta shohim pozitivisht siç e kemi parë në komision, të shohim ku mund të afrohemi dhe cilat gjëra mund të pajtohemi dhe të ecim përpara. Nëse ka gjëra për cilat fare nuk mund të pajtohemi, atëherë t'i lëmë ato anësh. Le të flasim në procesin e miratimit të rregullorës për gjërat për cilat mund të pajtohemi. Unë besoj që ka shumë gjëra këtu që për cilat mund të pajtohemi, dhe të mos i prekim sot ato për cilat edhe u tha dhe i dim të gjithë se nuk ka pajtueshmëri. Faleminderit. Faleminderit. Arben Gashi ka fjalën për replikë me që është referuar në diskutimit e tij. Faleminderit, i nderuar kryesues, është sqarim për këtë çështje. Neni 21. Konferenca e kryetarëve. Cilat janë përplasjet? Grupi i partive të vogla në kuvend thot, konferenca e kryetarëve përbehet nga kryetari i kuvendit dhe kryetarët e grupeve parlamentare. Nga këndvështrimi i LDK-s është antikushtetues. Propozimi i LDK-s është, dhe që ka kalu në komision, është konferenca e kryetarëve përbehet nga kryetari i kuvendit, nën kryetarët e kuvendit dhe kryetarët e grupeve parlamentare. Pra, është de facto formalizim i asaj që sot njihet mbledhja e përbashkët e kryesisë së kuvendit me shefat e grupeve. Është një praktikë e mirë në kuvendin e Kosovës, që prej se ekziston kuvendi i Kosovës, kryesia e kuvendit së bashku me kryetarët e grupeve parlamentare merren vesh për andin e ditës dhe për çështje tjera, megjithëse këto kompetencë janë të parapa me qartë me kushtetutën e Kosovës. Pra, praktikën e mirë ne po e kthejmë normë, ndërsa partitë e vogla në kuvend po kërkojnë që praktikën e mirë me shkput dhe me e qitë në favor të partive të vogla. Dhe këtu prishet balanca, sepse kjo nënkupton që vendimarrin për andin e ditës dhe shumë çështje tjera që kanë bojnë me punën në kuvend, e merr pakica në kuvend. Kjo është dilema cilën ne kemi. Na sot jem pakic dhe nuk po dom na me ndiku vendimarrjen demokratike. Na duhet me luftu me u bo shumic, me punu me bo shumic në kuvend, për me mujt me qua agenda tona për para. Po jo nëpërmjet një rregullore me vendos na si pakic se si ka mu qeveris kuvendi, sepse është antikushtetuese, është antidemokratike dhe jo përfaqësuese vullnetit qytetar. Pra, të punojmë që të bëhemi të mëdhej dhe kur të jemi të mëdhej ne t'i çojmë politikat tona për para. Dhe jo nëpërmjet duke qenë të vegjël të imponojmë vendimarrjen kuvend nga vogëlsia.
Faleminderit, Bilal Sharifi, kundër replik. Faleminderit, kryesues. Unë nuk do të hyj në të drejtën e zotit Gashit që ta vlerësoj kushtetuese apo jo kushtetuese, demokratike apo jo demokratike, cilin do propozim apo akt që debatohet në kuvend, por a është vetëm këndvështrimi i zotit Gashi apo i zotit Sherifi apo i cili do zotëri këtu apo zonjë. Ndërsa këndvështrimet, analizat tjera, pikpamjet tjera cilat i dha, unë edhe në komisioni kom thonë nuk është se nuk ke çështje, ke çështje, por unë mendoj me politike, siç është sundimi i pakicave në kuvend, siç e interpreton zoti Gashi. Nuk mendoj që nuk ka absolutisht asnjë pikë, por mendoj që është e gabuar, mendoj që nuk është e qëndrueshme. Sa i përket asaj sa është kushtetuese, sa nuk është, e kemi një institucion për cilin tek pasi ta kalojmë kuvend, mund të shkojmë ta pyesim sa është kushtetuese apo jo. Faleminderit. Faleminderit, më duket pak paradoksale që dokumentin tonë themelor ne pastaj t'ja dërgojmë gjykatës kushtetuese kur e kemi në dorë ta sqarojmë vetë. Problemi kushtetutshmërisë përfaqësimit në Kuvendin e Kosovës lidhet me sistemin zgjedhor, me rezultatet zgjedhore dhe me kuotat që lidhen me përfaqësim etnik. Do të thonë kjo është kategoria kushtetuese. Konferenca e kryetarëve s'mund të marrë kompetencat e kryesisë, sepse janë kushtetuese dhe kushtetuta thotë që janë administrative. Të kjo që propozon rregulloria e re ka elemente ekzekutive dhe elementet ekzekutive janë në dorë të kryetarit. Konferenca e kryetarëve edhe një herë si prek kompetencat e kryesisë së kuvendit, e prek përfaqësimin dhe i dëmton ose i merr kompetencat e kryetarit kuvendit, cilat janë përcaktuara me kushtetutë. Do të thonë kjo është logjika dhe përfaqësimi i punës. Fjalën e ka përfaqësuesi i grupit parlamentar 6+, Emilia Rexhepi apo kush është? Barim Shabani, urdhëro. Zahvaljujem se, predsjedavajući. Što se tiče nacrta poslovnika kojeg danas ovdje razmatramo, parlamentarna grupa 6+ razmatrala je ovaj poslovnik i svakako mi ćemo imati određen amandmane na ovaj poslovnik. Međutim, to ćemo dostaviti između dva čitanja, a danas svakako da će parlamentarna grupa 6+ podržati u načelu ovaj nacrt poslovnika. Zahvaljujem se. Faleminderit shumë. Tani grupet parlamentare janë deklaruar të gjitha dhe atë nga disa herë kemi edhe 11 kolegë cilët janë paraqitur për të marrë fjalën. Unë ju pyes, dëshironi që të vazhdojmë apo të marrim një pauzë deri në orën 3, pastaj të kthehemi dhe të vazhdojmë diskutimet. Do të thonë pajtoheni që të marrim një pauzë. Po, dhe numri i deputetëve në sallë është tepër i vogël. Atëherë shihemi në orën 3. Faleminderit. Njoftojmë të gjithë qytetarët se ditën e shtunë me 24